Përshëndetje, sot kemi një të ftuar të ri, zoti Tomor Kokona, i cili është një sipërmarrës dhe një artist i angazhuar në komunitetin shqiptar. Për më tepër në lidhje me profilin e tij personal dhe aktivitetet e tij artistike dhe sipërmarrëse, e ftojmë të na flasi vetë. Përshëndetje, zoti Kokona, dhe faleminderit që na urdhërove me pjesëmarrjen tënde. Ne njihemi prej kohësh, por bisedën do ta mbajmë në nivel gjysmë formal. Përshëndetje të dyve, Rezarta dhe Endri, ju përshëndes. Përshëndetje, Tomor, mirë se erdhe. Atëherë, do ishte më mirë që juve të më bënit pyetje, po sidoqoftë desha të prezantohesha shumë shkurt. Unë jam konsulent biznesi në industrinë kreative. Kam mbi 35 vjet që jam larguar nga Shqipëria. Kam qenë koreograf i Teatrit Operës dhe Baletit në Shqipëri, balerin i parë, gjithashtu balerin i parë i Baletit Klasik të Madridit në Spanjë. Dhe këtu kam punuar me Royal Opera House, English National Opera dhe me shumë kompani të tjera, nga më të mëdhaja dhe më prestigjiozet në botë, në fushën e artit dhe kulturës. Kjo më ka dhënë mundësi që për kushte personale, për një dihet që artistët në përgjithësi e kanë atë karrierën të shkurtër, sidomos balerinët. Mua më desh që të ndroja karrierë, pa dyshim që e kam mbajtur atë dashurinë për krijimtarinë, për artin, për filmin, për teatrin, por mu desh që të mbas një dëmtimi të madh fizik që pata, u detyrova të studioja nga e para në Universitetin e Greenwich University në biznes dhe events management. Kështu që për momentin unë e konsideroj veten time si konsulent biznesi, në një mënyrë duke ndërthurur të dy fushat, eksperienca dhe kualifikimet e mia në botën e krijimtarisë dhe eksperienca dhe ato kualifikimet që kam pasur në botën e biznesit. Unë ndihmoj Pra, konsulent biznesi, më fal, konsulent biznesi në industrinë e artit apo jo? Jo vetëm në industrinë kreative. Në industrinë kreative po flasim këtu që nëse do marrim si shembull Britaninë e Madhe, në vitin 2019, pak përpara Covid, vetëm Britania e Madhe gjeneronte 111 miliard pound, që në atë kohë ishin diku 130 miliard euro. Të gjitha 27 vendet e tjera të Europës gjeneronin gjithsej 110 miliard, pak a shumë. Do më thënë, tregon që industria kreative në Britani gjeneron para ose gjeneron të ardhura si biznes shumë më tepër se të gjithë vendet e tjera të Europës. Pra, tregon një fuqi Po, sepse janë studiot diskografike më të mëdha përqendruara në Britani dhe në Londër. Gjithçka, duke filluar, sepse industria kreative përfshin gjithçka, nga arkitekturët, do të thënë arkitektët, deri tek filmat, apo cirku, teatri, editimi, videot e shkurtra, videot e gjata, reklamat, e çdo gjë që ka të bëjë me botën krijuese, ajo quhet industria kreative. Pra, është një industri që unë jam specializuar në të dhe fati im i mirë që kam qenë koreograf, balerin, regjisor, dhe kjo më ka ndihmuar që tani jo vetëm bizneset që janë në industrinë kreative, po dhe biznese të tjera, si për shembull një klinik, si për shembull një biznes i vogël që merret me ndërtimet. Pse? Sepse në vitin 2022, dhe e theksoj këtë se shumë e rëndësishme për shikuesit dhe dëgjuesit, unë botova një libër që tashmë është bërë libri number one, numri 1 në Amazon si best selling book, i cili quhet "Artistët e suksesshëm". Në cilin kategori? Në gjashtë kategori, në small business, në teatr, në koreografi, në edukim, e tjera, nuk i mbaj mend që të gjitha. Po libri e theksoj sepse u shkrua përpara se të krijojë Chat GPT. Do me thënë, u krijua një libër, i roboti ishte truri im dhe eksperienca ime 35 vjeçare në këtë fushë. Special, Si quhet libri? Ekselent. Tani, një Mund të na e tregosh emrin e librit me që po flisnim për librin? Librin jam në proces të përkthimit nga anglishtja në shqip. Në anglisht është "Successful Artists Mean Business". Mjafton ta kërkojnë librin edhe në emrin tim në Amazon, edhe e gjejnë. Por në shqip përkthimi pak a shumë është "Artistët e suksesshëm kuptojnë biznes". Dhe kjo është bërë në mënyrë ironike titulli i librit. Që do të thosh, shumë veta thonë që "Oh, ai person është artist", edhe pse s'ka të bëjë fare me artin. Pra, në një farë mënyre, u mora këtë frymëzim nga gjuha shqipe për të thënë që Ata që me të vërtet kuptojnë biznes dhe bëjnë biznes mirë, janë artist dhe janë krijues, janë persona. Pra, libri nuk është E ke thënë artist me dy kuptime shqiptar të fjalës. Po, pra, libri nuk është vetëm për artistët, padyshim që është ke artistët, po është një manual ose një doracak biznesi, sidomos për bizneset e vogla diku ke 15 dhe 20 milion pound që mund gjenerojnë në vit. Tani një përmbledhje të vogël në lidhje me projektet që je i përfshirë së fundmi ose që ke përmbushur ose je në progres. Pak a shumë aktivitetet e tua. Okej, faktikisht besoj se krijimtaria ose përfshirja ime në aktivitetet e komunitetit kanë filluar qysh nga rinia ime, qysh nga fëmiria ime. Dhe shumë veta më pyesin sot. Jo vetëm komunitetin, në përgjithësi aktiviteti jot profesional, sepse unë me sa di unë jetoni dhe punoni në Londër. Po. Këtë desha të thoja, që shumë veta më pyesin, thon: "Tomi, si ka mundësi që je kaq proaktiv, që je gjithmonë që bën gjëra?" Dhe në fakt, anglezët thonë "this is a lifestyle", është stil jetese për mua, nuk është më punë ose detyrim, që do të thotë përqendrimi im, padyshim që njerëzit duhet të jetojnë dhe unë duhet të jetoj, të kemi jetë komforte, po nuk është tek paraja, nuk është ke gjenerimi puro i gjenerimit parave. Është më tepër për të sjellë njerëzit afër dhe për të zgjidhur problemet shoqërisë. Aktivitetet e mia kanë filluar qysh në fëmijëri, me shkollën e baletit, 8 vjet në shkollën në Shqipëri, një nga shkollat tona më të mira në botë. Pastaj kam bërë gati 2 vjet ushtri, u detyrova të bëja ushtri në kohën e komunizmit. Kam bërë 4 vjet universitet në Universitetin e Arteve në Shqipëri për koreografi. Aty kemi mësuar dhe regjinë, edhe kostumografinë, edhe skenografinë e tjera, dhe shkrimin e libreteve. Dhe kam punuar 2 vjet si zëvendës koreograf i Teatrit të Operës Baletit dhe Ansamblit Popullor. Kjo më ka dhënë mua atë fatin e mirë që vallet, kulturën, traditën, përveç anës klasike, ti mësoj me rrënjë me taban. Pse e them këtë gjë? E them sepse është shumë e rëndësishme që njerëzit të kuptojnë që sot, në vitin 2026, duhet të kenë shumë kujdes për traditën, kulturën dhe historinë shqiptare. Po bastardohet, nuk kam frikë t'i them fjalët siç janë për të thënë. Po bastardohet në mënyrë drastike për arsye të komercializmit, që do të thotë, në qoftë se në moshën time, moshën 10 vjeçare, 12 vjeçare, ne, sistemi komunist i asaj kohe, na merrte me detyrim të shkonin të mësonin vallen popullore në dasmat e fshatrave, të mësonin kur ishin në universitet e kishin me detyrim një muaj të shkonim në Malësi, ose në jug, ose në Kavaj, dhe për të parë ato dasma dhe me shënim të merrnim dasmat burimore siç kërcente populli ynë, sot janë bërë miliarda ekspertë të muzikës dhe valles popullore shqiptare që marrin, dhe e them këtë me kompetencë, muzikë turke ose muzikë orientale, i vën 4-5 fjalë shqipe dhe fatkeqësia jonë më e madhe është që bota, po ne po prezantojmë në botën me këtë lloj arti që kujtojnë të gjithë dhe ata veç. Okej, prit, qëndrojmë pak këtu, sepse futemi në një debat fundamental edhe etik, përveç se të tjerave, me kuptimin që si mund t'ja imponosh ti një sipërmarrësi të lirë që operon në lëmin e artit, industrisë kreative, aktivitetin e tij, sepse në fund fundit qëllimi final është fitimi, nuk është konservimi i traditës dhe i dokeve dhe i të gjitha aktiviteteve tjera artistike burimore. Pra, ky rol që ju thoni, që dikur ju impononin juve, duhet ta ndërmarrin institucionet shtetërore për arsye jo fitimprurëse. Ndërkohë që këta artistë që të cilëve ju i referoheni, kanë qëllim argëtimin 1 dhe fitimin 2. Tani, ti bim shkurt dhe ti them gjërat pa dorashka. Këtë do populli, ky stan këtë bulmet ka. Tashi, si ma mbushti mendjen mua, një person mesatar, i cili nuk është kompetent i fushës, qytetar normal, që kjo që po ndodh është gabim. Që i pëlqen tallavaja. Faleminderit. Atëherë, Jo, nuk është puna i pëlqen dallavaja, është puna që po ka devijime, unë jam dakord që ka devijime nga tradita dhe rryma tradicionale. Puna është që këtë pëlqen publiku. Kjo pagon, kjo shet. Okej. Çiko, Endri, ke ngritur një temë të mrekullueshme. Faleminderit. Unë besoj se arti alternativ ose gjëra krijuese ose gjëra argëtuese si biznes duhet të ekzistojë, se faktikisht prandaj kam shkruar dhe librin. Që do të thotë, unë nuk jam kundra ndërtimit të një sistemi të ri ose alternativ për ato gjëra që ka qef publiku, sidomos ritmet e prera, dy të katërta etj etj. Nuk dua të marr shembuj nga vendet fqinje, të cilat ne i dim shumë mirë që e ruajnë me fanatizëm origjinën e tyre. Dhe kanë Po institucione. nuk e ruan individi, e ruan institucionet. Atëherë, për këtë këtu desha dilje. Apo jo? Ja, po. Kështu që po dhe individët, do ta shpjegoj edhe pak më ndryshe sa të treg, se duhet të filloj nga backgroundi derisa dal te tema. Që do të thotë burimorja, folklorikja dhe paraqitja e saj në botë është një zhanër, është një tip i veçantë i paraqitjes së artit. Ku qëndron rreziku? Rreziku qëndron që në qoftë se ti ose këta krijuesit e ri marrin diçka dhe e veshin me një kostum popullor shqiptar, edhe sidomos me shqiponjat. Unë për shembull, unë e di që shumë veta në këtë podcast do thonë: "Ç'a thot Tomori, ka gabim." Po unë do ta thoja që shqiponjat të cilat vendosen mbrapa një lek nuk janë autentike shqiptare, nuk ekzistojnë, nuk kanë ekzistuar. Janë një mod që me të vërtet do ta kuptojmë shumë qartë, që është një rrym e tregtimit, e bërjes paras, se nuk ka pas, nuk ekziston simboli i shqiponjës në jelekun ton. Është një shembull shumë që do të thotë që Në jelek, nuk ekziston në jelek, as mbrapa, as përpara. Nuk ka ekzistuar. Simbole po. Për shembull ne kemi xhubletën. Xhubleta ka simbole nga më ndryshme. Nga Ka ndryshme, yllin e Davidit, ka kryqin, ka dhe pjesë të shqiponjës. Ndryshme. Po kanë simbole, nuk e kanë të njëjta, dhe është histori e gjatë po tym te kostumet. Mund të flasim se sa tipe qeleshesh kemi ne. Pse qeleshet janë ndryshme nga krahina në krahinë? Pse xhamadanët ose jelekët janë ndryshe nga krahina në krahinë? Pse tirqet kanë gjatësira, formacione të ndryshme nga krahina në krahinë? Shembulli më i thjeshtë është që njerëzit lexonin dhe shikonin njëri tjetrin për ta kuptuar se nga cila zonë vinte. Dhe një nga shumë arsyet ishte që mund të kishe hasmëri me atë fis, mund të kishe aleancë me atë fis. Dhe vetëm duke qenë në pazar ti lexoje nga veshja e popullit. Që do të thotë, po dalim Shumë bukur, te kjo pjesë jemi dakord. Tani ti kthehemi temës. Tema kryesore. Sipërmarrja. Ashtu. Sipërmarrja në të tillë rast është që përgjegjësia i takon çdo shqiptari. Dhe në qoftë se ti mundohesh të krijosh dasmën popullore shqiptare, okay? Duhet të përqendrohesh në folklor shqiptar. Duhet të qëndrosh në autentiken shqiptare. Se për ndryshe, thuaj që po bëj një dasëm me ca kostume popullore shqiptare. E para, e dyta, rreziku i kësaj është shumë edhe më i madh. Unë kam parë këtu në Britani kryetar shoqatash apo shoqata të cilët kanë marrë djem ose vajza me dëshirë, me pasion, që mund të kenë lindur këtu në Britani, kanë parë 3-4 video në YouTube dhe shkojnë nëpër këto shoqata dhe i mësojnë të ashtu quajturat valle popullore shqiptare. Po ku qëndron rreziku këtu? Pse të ashtu quajtura? E pra ta them unë, sepse unë si specialist duhet ta ngri zërin. Mu më takon, për ndryshe unë nuk po e bëj detyrën time. Për arsye se shumë nga vendet tona fqinje dhe ne vet kemi mbijetuar me shekuj të tërë në atë zonë për një ndryshim shumë të vogël, që do të thotë ritmet tona të thyera, 5 të tetat, 7 të tetat, 12 të tetat, 9 të tetat, janë të ngjashme me disa ritme të fqinjve tanë. Pra elementet janë shumë të holla, shumë të vogla. E para, e dyta, shumë nga lëvizjet tona, që janë lëvizje vertikale në përgjithësi, po ti shikosh në vende tjera nuk janë lëvizje vertikale, në shumë nga lëvizjet e këtyre kombeve të tjera, që i kanë bërë ata autentik për kombin e tyre dhe që i ruajnë në fanatizëm, janë të ngjashme me lëvizjet tona. Por në qoftë se ti nuk je eksperte ose ekspert dhe ke parë 4-5 video të holluara, stërholluara në YouTube dhe merr një lëvizje. Nga ai YouTube-i dhe ja mëson fëmijëve të vegjël 5 vjeç, 6 vjeç, 7 vjeç, shqiptar, nuk po kupton dëmin e madh që i bën historisë, kombit, të ardhmes tonë. Pse? Sepse ngjashmëria është aq e vogël me kombet e tjera, sa që në një periudhë 10, 15, edhe 100 vjeçare, edhe 200 vjeçare, kanë të drejtë këta personat ose këto kombe ose këto instanca të vendeve të tjera me thënë juve nuk jeni shqiptar, ju nuk jeni autokton, sepse kjo valle e ka origjinën ke valli jonë. Pra, nuk është aq e thjeshtë tema ime për të cilën po flas. Flasim të anën e biznesit. Tani ti themi gjërat, ti diskutojmë pak gjërat më shkoqur. Tani, dakord, me kritikën që ju bëni se jeni specialist i fushës. Pyetja parë, nën pyetja parë, ju keni ofruar kontribut për ekspertizë dhe për këshillim? Një. E dyta, sa koston? A koston shumë? E treta, a është ana financiare dhe kosto një pengesë për ato shoqata, të cilat thonë me pat keq, sa mos bëjmë hiç, më mirë bëjmë sa mundemi? Kontributi. Shkolla e parë shqipe në Britani dhe grupi i parë i valles popullore shqipe janë themeluar në vitin 1998 nga i nderuari Talat Pllana. Dhe koreografi dhe sistemi i ndërtimit të kësaj shkollës parë me fëmijët shqiptar u bë prej meje. Pra, kontributi im i parë, po flasim për komunitetin, nuk po flasim për kontributin tim në Spanjë. Pra, fëmijët mësonin jo vetëm gjuhën shqipe, po vinin gjatë programit të tyre, vallen edhe këngën popullore. Pra, unë, Tomor Kokona, Besa Berberi, një vajzë mrekullueshme, një këngëtare, një artiste fantastike që është dhe pedagoge e Universitetit Pejës, të dyne filluan të mëkonin, të mësonin fëmijëve në mënyrë vullnetare. Gjithashtu, në vitin 2002, kur u themelua Shpresa Program, unë jam një nga bashk ndihmësit ose si më thon themeluesit e Shpresa Program. Po e njëjta gjë ndodhi dhe me Luljeta Nuzin, të ndjerën Luljeta Nuzi, e cila me të vërtetë është një nga flamurët e mbajtjes traditës të familjes së një kontributi të jashtëzakonshëm. Dhe po e njëjta gjë u bë. Neve në 2002-shin u mblodhëm dhe morëm fëmijët, filloi duke mësuar valle popullore me ritmet tona, me mënyrën tamam të tabanit folklorik. Normal që unë bëj dhe contemporary dance, se unë jam specialisti i koreografisë së baletit klasik edhe baletit kontemporan. Por ajo është komplet ndryshe nga valle tjetër. Pastaj në vitin 2004, gjithashtu kur u themelua shoqata Ardhmëria, unë dhash po prap kontributin tim për krijimin e grupeve të valleve popullore. Kjo gjë ka ndodhur edhe me Nën Terezën, edhe me disa grupe të tjera në Britani, që do të thotë, edhe pse këto grupe, tani shkojmë ke puna e pagesës. Nuk ka të bëj shumë me pagesën. Dhe mua më vjen shumë keq dhe njerëz Jo, është mungesë fondesh, nuk është puna aty, po masë nuk ka resurse. Jo, shiko, kjo është një justifikim që edhe na kanë bindur dhe ty, Endri, që ti është shumë vështirë të të bindin ty. Të kanë bindur dhe ty dhe tjerëve që nuk ka fonde. Fonde kanë sa të duash. Por problemi është se çfarë rëndësie i jep ti dhe sa nivel ke ti si person. Se nuk mund të mendosh që ti je patriot, duke lënë disa gjëra të tjera anash dhe duke ju përfshirë më tepër anglezëve sepse kanë emrin anglez. E them troç. Çfarë do thotë kjo? Që Tomorri i është ofruar të gjithë grupeve, të gjithave, falas. Pra, juve ju kushton zero para nga Tomor Kokona dhe ime shoqe Mariela, po të njëjtën gjë. Ne kemi krijuar korin. Është shumë e rëndësishme ta theksojmë këtë. Është jashtëzakonisht e rëndësishme, se nuk mund të justifikojnë njerëzit me marr 4-5 vajza të reja që kanë pasion vallen popullore shqiptare, marrin kopjojnë 3 video nga YouTube-i dhe më dalin mu me valle serbe atje. Edhe veshi një kostum popullor shqiptar. Troç për ta thënë. Është turp, edhe është një sabotim i kulturës tonë. Tani të flasim ke paraja. Shumë shoqata tonat, po më e keqja këtu akoma është që metodologjia mesdhetare, nuk do ta quaj shqiptare, është që i bëjnë gjërat pa dokumenta. Biles ka persona që flasin sikur kanë organizata, se shansi im që unë nuk kam asnjë armiqësi, nuk kam asnjë konflikt me tjerë, sepse vetëm jap shërbimet e mia, që quhen organizata dhe i marrin, i fusin fondet që marrin nga. Shoqatat e traumatizuarve tjerë në llogarinë e tyre personale. Edhe kjo duhet thënë po gjithashtu. Se kemi raste. Jo, ta themi pa problem fare. Po kemi raste. Edhe duhet të kuptosh që unë përpiqem të jem zëri i personave që nuk janë prezent. Ash, unë flas me pasion, shiko, kemi rastin e Luljeta Nuzit, e ndjera Luljeta Nuzi. Luljeta nuk është më në jetë sot. Në fillim të viteve 2010, Luljeta kishte një ide të mrekullueshme. Si dihet, treni kur ecën, ndalon në stacion. Po që se nuk e ka treni në stacion, ikën dhe nuk dihet se kur do vi treni tjetër. Dhe po ashtu do dhe me Luljetën. Që në atë kohë, Luljeta pati shansin që Parlamenti Britanik mbështeste krijimtarinë dhe vendosjen e gjuhës shqipe si gjuhë me zgjedhje, që fëmijët tanë me të vërtet, kjo është patriotizëm, të mësoni dhe të flisnin gjuhën shqipe. Është shumë e rëndësishme. Shkollë, me zgjedhje, bëni GCSE A level, pra i shtojnë gradët, shkon në universitet më mirë etj etj. Pra edhe Luljeta, unë me time shoqe dhe shumë nga ne, me 10 qindra, filluam të punonim. Do të thotë, jo vetëm kontribuam me paratë e xhepit ton, po dhe koncertet që bënim, ato pak para që vinin nga koncerte, me 5 pound, 10 pound, u mblodhën dhe u bën diku ke 95.000 pound. Po duheshin 150.000 pound që në atë kohë parlamenti në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit të bashkërendoheshin në një periudhë dritare shumë të vogël kohe për ta aprovuar gjuhën shqipe. Imagjinoje çfarë mrekullie na ka ardhur në ai tren në stacion. Çfarë ndodhi? Disa shoqart, kryetar të shoqatave, disa të ashtu quajtur që dalin dhe mburren në për mikrofona, në për skena, marrin Luljeta, dhe kjo është histori e vërtetë, nuk është se po unë mbaj përgjegjësi ligjore për këtë që them. Marrin Luljeta Nuzin dhe i thon: "Luljeta, neve po krijojmë komitetin për njohjen e gjuhës shqipe, ti do të na bashkohesh ne apo jo?" Ndërkohë që Luljeta kishte bërë punën gati një vjeçare, kur e pa që treni po vinte, erdhën dhe çfarë ndodhi? Ju e dini si është në Britani. Qofse ti shkon dhe flet me një antar parlamentit dhe vinë dy veta me njëjtën ide, ndërkohë që ti ke pas marrëdhënie, ata largohen sepse e shikojnë që nuk je serioz. Dhe çfarë është e vërteta? Ato 95.000 pound që janë mbledhur me çika çika janë akoma në shtetin britanik të bllokuara në Charities Commission. Po të doni, shkoni shikojni. Që do të thotë, kthehemi tek tema jonë. Kush i kontrollon këto fonde për momentin? Shteti britanik, janë Charity Commission. Bllokuar. Si prek dot njeri me dorë ato. Dhe ç'ndodh tani? Kthehemi... Ato janë vetëm për qëllimin e gjuhës shqipe. Vetëm për qëllimin e gjuhës shqipe. Edhe në momentin që flasim. Dhe Shumë mirë. Atëherë duhen dhe 60.000 pound. Jo, kjo është tragjedia. Se këta sabotatorë, unë i quaj sabotatorë të kombit shqiptar. Këta për t'i vdekur viçi tyre, më mirë t'i vdiste lopa Shpresa Program. Dhe i shkatëruan gjithë të ardhmen e fëmijëve tanë shqiptar. Dhe janë atë bllokuar ato. Po më fal një sekond. Më fal një sekond. E shkatëruan duke bërë një veprim negativ apo duke mos vepruar, duke ju ngjitur nga mbrapa Shpresa Program? Jo, se nëse ata kanë menduar. Jo, ta shpjegoj edhe një herë. Le, po pyes Tomorin. Shiko, filluan të lobonin si grup i pavarur gjoja për të ndërtuar gjuhën shqipe pas edhe një kacidhe në xhep. Pse? Sepse vure që Shpresa Program ki po mblidhte fonde, i kishte kontaktet, edhe tani kanë ngel ato para të bllokuar. E theksoj që ato para, se ka dhe thashë theme në komunitet, që ato para ajo po i ka marrë Shpresa. Ato janë në moment ja këtu, futën në internet dhe mund t'i gjeni ato. Është shumë e rëndësishme ky sqarim që po bën. Shumë i rëndësishëm që ato para nuk i kanë shkuar kërkujt në xhep dhe janë në Charities Commission të bllokuara. Po kthehemi tek ajo tema që i bëre artistëve. Mua më kanë qënduar raste që kryetar shoqatash më kanë ftuar për të bërë kurs, për të lënë familjen time, për të kthyer në 2 natës në shtëpi, për të bërë që është punë jashtëzakonisht e rëndë, për të bërë mësimin e valleve me fëmijë që s'e kanë iden fare, okay? Dhe më kanë thënë: "Tomi, ne nuk kemi para për ty." Dakor, s'ka para. S'kemi para as për udhëtimin, s'ka problem. Dhe kur ka ardhur eventi, shfaqja, kam paguar tallavaxhiun, atë që bën tallava DJ-in, 300 deri në 600 pound. Tregon një ignorancë të jashtëzakonshme të këtyre kryetarëve dhe të një komuniteti që i shkon mbrapa atyre. Që më mirë e shikojnë. Nuk shikojnë vlerën e një artisti, ftojnë pianist, ftojnë time shoqe Marielën, që nuk kërkon kurrë para. Ndërkohë që mjafton që ta kenë emrin Claudio ose Michael, i rrin, domethënë, është një kompleks i thellë inferioriteti që po na del gjatë gjithë komunitetit ton. Jo të gjithë, po na del disa pika, se ka njerëz që janë shumë. Jo, të gjithë, s'kemi se si, se unë për vete nuk Jo, po, nuk ma dje fare se ka nemër. Është kjo, tema është paraja. Pse a ka para fonde komuniteti? A ka mendësi dhe ka dashuri për kombin? Që do të thotë, ti nuk mund të marrësh një person si puna ime me dy universitete, edhe pse unë nuk i marr parat kurrë. Ti thuash: "Tomi, nuk kam para për ty, po të paguash një tallavaxhi që bën tallava muzik", pra atë që të fillum të fillimi bisedën, ti japësh 300 deri në 600 pound. Pastaj mos flasim për estetikën, ë? Mos flasim për ato flamurët me rrudha të frikshme. Mos flasim pastaj për ca Me shqiponja kineze. Po jo, dakord ajo, po ti tash ti, nëse ti ke seriozitet dhe dashuri për kombin, për veten tënde, pra ku e kam muhabetin unë këtu? Unë nuk po them për gjëra kolosale. Unë po them për gjëra për respektin tënd personal. Ose ka ca kryetare shoqatash të krijuara, agjencira, që i marrin fëmijët e vegjël 4-5 vjeç, i fusin në për pub, krijojnë konkurse këngë e valle me fëmijët 4-5 vjeç që plasin nga të qarët në skenë. Dhe komisioni atje janë persona të cilët nuk din të lidhin dy fjalë, që s'kan ide fare me artin, kulturën. Këtu e kam temën unë, këtu e kam shqetësimin unë. Dhe po se tha shumë. A nuk është përgjegjësia e prindërve kjo? Është jo, nuk është prindërve kjo. Prindrit, fatkeqësia jonë, fatkeqësia jonë është kjo, është në thelb se prindrit nga hutimet e mëdha nuk e din se kush është cilësia e produksionit që bën Tomor Kokona dhe kush është cilësia e produksionit që bën X-i. Nuk e kanë ide. Prandaj duhen këto intervista që t'i shfaqim, t'i përshfaqim të gjitha faktet pa dorashka. Exactly. Prandaj dhe unë po flas pa dorashka. Dhe për shembull, përmenda rastin e Luljeta Nuzit, të ndjerës Luljeta Nuzi, për arsye sepse kushdo mund të thotë shumë qartë: "Unë nuk kam as interes financiar, as interes politik, as interes fame, nuk kam nevojë për famë." Mua më dhëm shumë kur shikoj gjëra të tilla që jo vetëm i prishin punë ne, por na prishin punë në daljen e imazhit tonë botë. Që do të thotë, në qoftë se ne si shoqata e British Albanian Culture and Arts, jemi shoqata e artistëve, themeluar në vitin 2022, jemi të përbërë nga artistë britanik që nuk kanë bëjnë me Shqipërinë dhe i artistë shqiptar. Pra, kemi një përzierje për ndërtim urash kulturore. Dhe ftojmë artistë në Shqipëri dhe ftojmë artistë nga Shqipëria këtu në Britani. Ama jemi shumë të kujdesshëm se kemi profesion, nuk e kemi për egoizëm, nuk e kam unë për të bërë 4-5 fotografi në Facebook, për të dalë se bëra një event tjetër, ndërkohë që cilësia e eventit. Dhe unë e di që shumë veta do shqetësohen, mund të thonë çfarë do lloje gjëje që të kenë. Po faktet tregojnë. Shiko, përfitojmë nga rasti, më fal që po ndërpres, përfitojmë nga rasti të gjithë personat që ndjehen të ofenduar, të prekur apo të shqetësuar, janë të mirëpritur të vinë të marrin pjesë në puntatën e radhës në podcastin tonë edhe të japin kundër argumentin. Jemi të hapur. Ju më i pres biles, gjithashtu do t'i ftoja në eventet tona që bëjmë. Ne, për shembull, vjet, shoqata jon, British Albanian Arts, kemi bërë 18 evente të ndryshme. Cilësore, jo evente mediokre kur i thua në orën 6 dhe kjo tregon prap cilësinë. I thua njerëzve të vinë në orën 6 edhe mezi fillon në orën 8 e gjysmë. Kjo është një ofendim që ti i bën komunitetit shqiptar. Dhe jo evente që ti do thuash hajdeni aty dhe mban radhën e parë 20 vende të radhës parë të bllokuar dhe është mbushur plot me burra dhe nuk ke as edhe një grua të paktën, por ke pritur dhe 2 orë e gjysmë për një anglez që të vijë atje me një gjerdan, vetëm për gjerdanin, anglezin. Nga ato të marumit. Mos është shenjë inferioriteti kjo, dhe më thënë ndjen inferior një, e para, e dyta, për sa i përket kthehemi çike Luljeta Nuzi, mos u, do me thënë, u godit sepse ishte femër, nuk mund të pranojë nga një mashkull shqiptar që të ishte një femër më e zgjuar dhe më e suksesshme, pyetjet që unë edhe shumë vetë bëjnë, mos ndoshta edhe ato vetë, prindrit ose gjenerata e parë nuk janë të ndërgjegjësuar për sa i përket. Traditave dhe kulturës shqiptare, asaj tradicionale. Edhe sa e rëndësishme është ruajtja e Dhe identitetit rëndësinë tonë që ka. Dhe rëndësinë që ka për ta ruajtur, ta mbaj gjallë, që do të thotë, ne duhet kontaktojmë profesionistë si puna juaj, për mendimin tim modest, që kjo gjë të transmetohet ndër breza, sepse nëse prindi nuk e di, çfarë do të mësoj fëmija nga thënë prindi që nuk ka asnjë background në atë fushë ose në mendësi? Jam shumë dakord dhe kam vënë re që shumë shoqata, nuk dua që të gjykoj shoqatat e tjera, se faktikisht kur fillon dhe gjykon dhe nuk tregon vetë a je ti aq qelibar, atëherë është gabim. Kështu që do i tregoj nga ana jonë. Në kushtetutën e shoqatës tonë, Shoqata e Artistëve Shqiptarë Britanik. Ne kemi me kushtetut që në fund të çdo viti kryetari i shoqatës duhet të japi dorëheqjen. Tani bëjeni matematikën vetë. Sa kryetar shoqatash ke që është nga viti? Më fal, pa të drejtë rizgjedhje? Po që se do thonë ata grupit ta rizgjedhë, ta rizgjedhë, por ne kemi me kushtetut që duhet të japin dorëheqjen. Për shembull, tani ka 2 vjet që Altin Gjoni, një artist i mrekullueshëm që jeton në Shqipëri, po që udhton edhe bën art, këtu ai është kryetari i shoqatës. Pa çka se unë jam një nga bashkëthemeluesit. Që do të thotë, unë vetë insistova. Dhe kjo tregon me shembull personal, mjaft më nëpër tribuna që dalin në mërzitën me fjalime bombastike nga tre çerekore fjalime. Vetëm unë, unë, unë. Po, pra është ndërkohë që unë jo unë se po del fjala pra qëllim kam tërhequr veten time duke lënë artistët, duke lënë të tjerët. Pse? Kjo i jep shembullin më të mirë fëmijëve. Dhe kthehemi tek prindrit, ke tema e juaj. Rezarta ngriti një temë të jashtëzakonshme. Prindri shqiptar, ndoshta kjo vjen e para njëherë që ne kemi një traditë shumë të vogël, 25, domethënë çerek shekulli. Është traditë shumë e vogël. E dyta, duhet shikojmë dhe gjërat pozitive, që ne nuk kemi fe. Në qoftë se kombet e tjera afër nesh, po marrim Ballkanin, i mbledh kisha ose xhamia atje. Gjithse xhamia është histori tjetër, po i mbledh kisha dhe ata kanë një vend ku ta. Ne jemi me fat dhe këtë duhet ta shikojmë si diçka pozitive. Ne bashkojmë se na bashkon gjuha, tradita, kultura. Ndërkohë kam vënë Na bashkon shqiptaria. Ashtu. Këto vite, 4 vite, 5 vite të fundit, ka filluar një përçarje tjetër. Përçarja që sa e mirë është, aq edhe e dëmshme është. Përçarja krahinore. Grupi i patriotëve të Tepelenës. Grupi i patriotëve të Rashbullit. Nuk ka ndonjë gjë të keqe, po ka krijuar një përçarje, një fragmentarizim edhe më të thellë në kulturën tonë, në atë bashkërendimin tonë. Dhe ne dim shumë mirë që ata që nuk na e duan të mirën, ashtu na duan. Dhe të kthehemi tek prindrit, tek te përgjigja për të përgjigje të Rezartës. Prindrit vinë nga Shqipëria ose nga në mërgim me një dëshirë, me një lëngim të thellë rreth humbjes, se është humbje shumë e thellë. Nuk e ka bërë asnjëri me dëshirë, me qef të lë vendin e vet. Që do të thotë, ne instinktivisht qenia njerëzore ka nevojë të mblidhen nëpër grupe. Dhe këtu është rëndësia që tham që në fillim, lideri nuk mund të bëhet i nominuar, apo sepse unë gjeta rastin, kam katër shok për të bë një grup për ta themeluar. Lideri do ta demonstroj që është lider. Dhe do të ketë shumë kujdes, sepse mbas 100-200 vjetëve, siç e thash, se këto supe që po mi ngreni kështu gjatë gjithë kohës, kërcehen vetëm në një vend që është si ky vendi jon. Pra, me vërtet duke sikur po e zgjas, po e stërholloj këtë rëndësinë e këtyre gjërave, po janë shumë të rëndësishme dhe kjo lidhet po pikërisht me cilësinë e spektakleve, cilësinë e daljes në skenë. Dhe më vjen shumë keq. Unë jam shumë nxitës i gjuhës shqipe, i këngëve shqiptare një tjetrën. Po ky është konfuzioni që kanë dhe prindrit, sepse prindrit e marrin atë koncertin që i bën fëmijët e vegjël, 5 ose 6 vjeçar, në skenën e tyre kur mbarojnë shkollën e gjuhës shqipe dhe e marrin sikur ajo është niveli, cilësia dhe kalibri më i lartë i të qenurit prezantues i kulturës ose traditës shqiptare. Dhe kjo është gënjeshtra tjetër që i jepet prindërve. Pse? Sepse shumë nga këto shoqata nuk din të bashkërendojnë punën me njëra tjetrën. Dhe për më tepër, nuk ka të bëjë me mua, ne kemi muzikant, kemi muzikolog të jashtëzakonshëm shqiptar këtu. Po çështja kthehet pastaj po prap tek ajo frika tabu, që o sa lek do kushtoj, nuk kushton asnjë lek. Kushton një Okej, dakord. Jo të gjithë shoqatat kanë mundësi ta mbushin sallën dhe ta kenë një pjesëmarrje të konsiderueshme. Apo jo? Po. Tani, ato që kanë dhe kanë pjesëmarrje të konsiderueshme, këtë arrin të realizojnë. Mund të jetë dhe mungesë ekspertize, mungesë diturie, nuk e jam i bindur që nuk e bëjnë me të keq. Do të thënë me qëllime negative. Tani si mund ta realizoj shoqata juaj apo një shoqatë tjetër të njëjtin sukses për sa i përket pjesëmarrjes apo audiencës apo mbushjes sallës? Hapja e parë Sepse në momentin kur ti më ofron mua një performancë teknikisht optimale, profesionale, por nuk të vjen njeri ose vjen shumë pak veta, atëherë çfarë të bëj unë? Si ta mendoj? Pikërisht kjo është që desha të ta shpjegoja, që këto janë zhanre dhe degë të ndryshme. Okej? Ata që janë artistë, sidomos në fushën tonë, ne mbushim ato sallat tona vetë, nuk kemi nevojë për tilla gjëra. Që do të thotë, në qoftë se unë marr Wembley, Jo, flas të mbushëm me komunitetin shqiptar, jo me publik. E kuptoj, e kuptoj. Britanik. Unë për shembull produksionet e mia bëhen në Wembley Arena. Për njerëzit që nuk e dinë, Wembley Arena është ngjitur, arena e Wembley është ngjitur me Wembley Stadium. Stadiumi Wembley mban 90.000 veta, ndërkohë që arena mban 12.000 veta, 12.000. Dhe unë e mbush me produksionet e mia. Që do të thotë, ekspertiza jon duhet që të merret, të bashkërendohet. Po kthehemi prapë te tema që janë ato komplekse të inferioritetit, frikrat, pasigurit, marrja me fshehtazi të rolit drejtues, dhe ato i bëjnë ata vetë persona, ky është mendimi im, që të ngurrojnë na thrasin ne, sepse kanë edhe frikën që o bo bo, do dalun i paaftë, do më nxjerri mua paaftësinë time, ndërkohë që ne jemi gjithë të hapur. Normal që unë jam për pagesën e artistëve. Tani, Po. Patjetër. Absolutisht, edhe unë dikujt të shpërblehet. Sidomos profesionisti. Ti japësh ti profesionisti pallavas 100 pound edhe mos i japësh ti me shoqe Marila Cingo që është një nga 5 më të mirat në Britani, mos i japësh as udhëtimin edhe ti thush, hajde edhe vitin tjetër falas. Ne ta bëjmë një herë falas, ta bëjmë edhe dy herë falas. Ndërkohë që kur vinë anglezët, shtrihen barkas. Ndërkohë në momentin që shikon shqiptarët, po flas me fakte konkrete. As mikrofon nuk i gjen, se ne shikojmë që kur ja bën ti anglezit ose italianit ose tjetrit. Bravo. Dhe vjen ai i kombit ton dhe nuk ja bën, atëherë kush është mesazhi ti jep Marielës? Se kam kurajon ta them emrin e Marielës sepse është ime shoqe. Pra kush është mesazhi që ti ke një kompleks aq të thellë për genin tënd, për qenien tënde, për shqiptarin, sa që ne nuk meritojmë të vim tek ty. Sepse ti nëse i bën kurset e tua, ti nuk mund t'i bësh kurset se po flasim për dhunën e një tjetër që janë të domosdoshme, dhe të anashkalosh këtë gjë të rëndësishme që fëmijët mësojnë nga bërja e valles, nga kënga, nga kuptimi i kostumit. Nuk mëson fëmia me të folur. Ne jemi të gatshëm si shoqat, kemi 3400 antar, që do të thotë, po flasim këtu nga artistët më të shquar në botë, deri ke persona që kanë një pasion për artin. Po ngurrimi këtyre shoqatave, ngurrimi këtyre individëve, harroj shoqatat, le të heqim shoqatat. Po flasim për individ. Mua më kanë ardhur raste individ të cilët duan të bëjnë gjëra bombastike duke harxhuar 20.000 pound për të marrë një sallë. 20.000 pound, edhe 30.000, po 20.000. Dhe më marrin mua në telefon, edhe më thonë, Tomi, duam ca entertainers. A e kuptoni çfarë do të thotë në anglisht entertainers? Po. Entertainers në anglisht do thotë klounët, të cilët vinë me hudhën e kuqe, me ato çukat, edhe këta koncepti tyre personave që po vënë 20.000 pound për një sallë në Britani për të treguar me kostume, me kravata, se flokët me xhele të gjitha, dhe ftojnë artistët duke thënë, shiko, e kemi marrë sallën, por nuk kemi lek për artistin. Dhe e quajnë dhe artistin duke ofenduar entertainers. Kjo është një kulturë që nuk është vetëm për ata që themi, ndoshta nuk kanë diturinë, ndoshta janë ignorant ca njerëz që s'besoj se kanë ignorant, po është një kulturë e përgjithshme që arti nuk po vlerësohet. Dhe unë e them këtë me pasion sepse unë jam këtë fushë për të ndihmuar, për të suportuar artistët, sepse në qoftë se Ne nuk kemi artin, ne nuk jemi qenie njerëzore. Covid u kaloi Ndihmon në formëzimin e identitetit. Gjithçka, arti është gjithçka. Pas informacionit tuaj, si financohen këto shoqata, pavarësisht se brenda mundësive të tyre kanë fonde për sallën, po jo për entertainers apo për whoever, si financohen? Cili është burimi i financimit? Burimi i financimi ka disa mënyrë, me aq sa di unë. Ka disa. Informacioni që keni ju, që më shpresa program ka yearly membership, antarësim vjetor, një çmim shumë simbolik, kupton? Dhe mbahen me vullnetar. Kupton? Ata kanë shumë pak staff tamam, ama puna që i bëjnë, sepse jam më i angazhuar me Shpresa Program. Jo se kam ndonjë afrimitet personal me ata, po ata me të vërtetë që kanë qenë, drejtohet tani nga Flutra Shega, e cila mban rreth e qark vetes vet, persona të cilët i ngren në nivel. Pra është një temë tjetër e leadershipit. Ata lider që majnë rreth vetes tyre, persona që janë peqe lepe, po, i shikojmë se ku janë, dhe ka lider të tjerë që majnë persona më të mirë se vetja tyre. Edhe kemi arritur që nuk mund të themi më që shqiptarët nuk kanë një qendër të tyre në Britani. Ne kemi dy, e dini ju që kemi dy qendra ndërtesa shqiptare në Britani? Një është Shpresa Program. Shpresa Program, të cilët e kanë marrë si charity ndërtesën, dhe e dyta, unë kam vajtur dy herë tek ajo e tjetra, është qendra kulturore shqiptare, e cila është xhamia e shqiptarëve në Willesden Green, e kam afër shtëpisë time. Fatkeqësisht kam qenë dy herë atje. Cili është imami i xhamisë? A, prit se dalim këtë tema. Fatkeqësisht kam qenë dy herë te kjo xhamia, që quhet Qendra Kulturore Shqiptare, dhe asnjë nga personat që ishin atje nuk fliste shqip. Okej? Po, që kjo të rekordohet, sepse kjo, tani që po e them, kjo do jetë për historikë, do jetë 200, 300, 500 vjet më vonë. Ta di njerëzit që në datën 12 maj 2026 Tomorri tha këto. Dhe uroj që qendra të këtilla të hapen sa më shumë. Po ku është, dalim te tema e ndihmës së artistëve. Por me shqiptarë që flasin shqip. Po me shqiptarë që nuk flasin, qendra e shqiptarëve, po të shkosh biles mund të marrë dhe fotografi. Quhet Qendra e Shqiptarëve, Qendra Kulturore Po në rregull, po nuk folë shqip, po nuk folë shqip. Nuk kam vajt dy herë. Kjo, nuk mos i më mirë mos hyjmë sa tematikë. Rëndësi ka që mblidhen shqiptar. Feja dhe besimi janë dy gjëra tjera që dikush e beson. Jo, po nuk mblidhen pra, nuk flasin shqip. Jo, flasin shqip sepse kur mblidhen flasin shqip. Unë po rritet si bën shqip. Shiko, ta shpjegoj. Unë mund të kem qenë pa fat, kam vajtur dy herë dhe të dy herët asnjëri nuk fliste shqip. Kaq kam për të thënë. Se flasin tjerë, mund të kenë qenë në një dhomë tjetër ata. Ose personi që erdhi ke unë nuk donte që të flisja me tjerë. Ka lloj-lloj arsyesh. Ka, po pra. Po, ku ta kam muhabetin që ne kemi dy qendra kulturore shqiptare. Një është Shpresa Program, pra flasim te tema e dhe sistem, çfarë sistemi kanë. Sistemi kryesor është aplikimi për fonde. Dhe unë e di shumë mirë që Children in Need, BBC Children in Need, po flasim këtu nga 10 vite më përpara, ka dhënë fonde. Dhe ata që mund të jenë të interesuar do ta gjejnë se kujt ja kanë dhënë këto fonde. Po është në sistem. Kanë dhënë fonde për shqiptarët, për fëmijët shqiptarë, të traumatizuar, të dalë nga lufta, të persekutuar, pa familje. Kupton, dhe ka shoqata të cilat i kanë marrë. Po si duket sikur unë jam kontra shoqatave, nuk jam absolutisht. Po bëjmë evidencë. Jam kontra një mentaliteti i Jo, cili jo, transparenca ka gjithmonë vlerë. Po, është e rëndësishme. Edhe për ne, për shembull, disa fakte unë nuk i dija. Ti di, Endri? Çfarë na tha Tomori deri diku? Deri diku dhe unë. Kemi gjëra të tjera për shembull që në rastet e bashkëpunimit, se bashkëpunimi është gjëja më kryesore. Në vitin 2008, më së fundi, mbas kaq viteve që isha në Britani, munda të sillja bashk të gjitha, të paktën ato kryesoret që ishin shoqatat shqiptare, bashk. Po prap me kontributin tim personal, që kam vajtur në secilën shoqatë në mbrëmje, duke i mësuar vallen, duke i mësuar këngët, në ambasadën e Kosovës dhe të Shqipërisë, të cilat me të vërtetë që aq sa kanë pas mundësi, na kanë hapur dyert. Dhe në ambasadën e Kosovës krijuam korin e fëmijëve shqiptar. Duket sikur po futem në anën profesionale, po shumë e rëndësishme ta këndosh. Hymnin, ose edhe një këngë fëmirie, pa playback. Është turp që fëmijët tanë dalin në koncertin e shkollës edhe luajnë gojën kështu, ndërkohë që ti dëgjon këngën origjinale. Se nuk e bëjnë kombet e tjera. Dhe më kryesorja është që le ta bëjnë ata. Mirë, po vetëm. Ky është vetëm elementi artistik i një shoqate, por jam i bindur që këto shoqata, por jo vetëm, kanë kryer edhe aktivitete tjera të vlefshme, të dobishme, qoftë për përhapjen e gjuhës shqipe, qoftë për aktivitete tjera, qoftë për ndihmuar, për ndihmë ndaj personave në nevojë. Kështu që nuk mund t'ja hedhim poshtë gjithë punën me këtë gabim që kam bërë. Apo jo? Mënyrë, Nuk mund ta djegim gjithë jorganin për një plesht. Jo, nuk e thash, nuk e di, se në qoftë se e kuptove ashtu, po unë nuk e thash në si mënyrë. Për shembull, unë kam punu në dy sezone me Jo, nuk dhe e di shumë mirë që në çdo sezon, ata ishte leadership program, programi i liderëve, dhe diku ke 20 sipërmarrës nga shumë fusha të industrisë, të punës e të biznesit, morën trajnime nga një grup, nga unë edhe nga një grup tjetër personash, ekspertësh, se si ndërtoni biznesin. Këto po flasim këtu që ke shoqata që kanë grupin e grave, edhe prap orientohem tek Shpresa Program. Është vetëm grupi i nënave ose grupi i gatimit, grupi i work interviews. Do më thënë, ka aktivitetet janë të jashtëzakonshme. Unë bilet përkundrazi nuk dua të futem fare në atë. Do ishte gabim për mua të fut të gjykoj diçka që është jashtë fushës time. Unë po flas në fushën time, po flas, prandaj dhe nuk po futem këto tjerat. Ja, dhe siç e thash, ato bëjnë punë, nuk jam kundra shoqatave, por në fund të fundit, edhe sikur të ishin shumë mirë, ne duhet bëheshim dhe më mirë. Kështu që unë prandaj po i ngrej këto çështje. Po pra, është një formë ndërgjegjësimi që Tomori po mundohet për sa i përket gjithë komunitetit, paktën unë kështu e perceptoj, domethënë, se si ka qenë, si ka ecur në vazhdim dhe çfarë duhet ndryshojmë ne. Për shembull, idenë e bashkimit dhe bashkëpunimit artistik në përmirësimin e imazhit, një ndër tematikat që ngren Tomori për sa i përket përmirësimit dhe imazhit komunitetit shqiptar, sepse na stigmatizojnë në forma më të ndryshme, kur ne nuk arrijmë të mbajmë dot traditat tona dhe kulturat tona. Çfarë presim, do me thënë, që tjerët bëjnë për ne, pikë pari, dhe e dyta, po por sa ata po përcjellin në komunitet, që është një dëm goxha i madh. Për sa i përket artit flasim, unë e shikoj në këtë prizëm, apo jo, gabohem? Po, jam dakord me këtë temë, biles do të shtoja që dëmi është i gjithanshëm, sepse kultura, arti dhe sporti janë tre elementët kryesor që janë ambasadorët e kombit shqiptar më të suksesshëm në botë. Normal, kemi dhe yje si Chat GPT, krijuese Chat GPT, dhe më thonë, por kultura, arti dhe sporti janë tre ambasadorët më të fuqishëm dhe më të suksesshëm të kombit tonë. Po që do të thotë, në të tillë rast, jo vetëm që ne si komunitet, si mërgimtar, por ne duhet të ngrejmë edhe çështjen se çfarë po bëjnë shtetet tona, shtetet. Unë për shembull këtë vit, pa frikë e them fare, nuk vajta në atë samitin e diasporës. Për arsye të një diskriminimi që kam ndjerë në 2019-ën, një poshtrimi do ta thoja. Jo unë si Tomor, sepse unë e di vlerat e mia dhe Ju jeni dhe ambasadori i kombit. Po, unë e kam titullin e ambasadorit, gjë tjetër nuk ka të bëjë me atë. Qa ndodhi në atë mbledhje të samitit? E para njëherë që na futën të gjithë në përca salla, na sollën sistemin komunist, që pesë persona në tribun, edhe ne të tjerë dëgjonim atje të urtë, nuk lanë njëri fare që të bëni pyetje dhe përgjigje, dhe na morën po prap vrap për vrap edhe na bën për përfundimin e samitit. Ishim diku ke 800 a 900. Pra ishte për show. 800 Ishte për show elektoral apo jo? Dhe jo nuk e di, po ju do të tregoj historinë se njerëzit kanë nevojë ta dëgjojnë këtë. Është shumë e rëndësishme. Se në fund të kësaj do ta them se pse është e rëndësishme. Jo, shumë mirë. Dhe diku ke 800 a 900 delegat na futën atje. Prap dolën si në kohën e komunizmit, këto shefet e departamenteve të ministrive, që kishin marrë shënime nga secila, po shefet e katapultuara. Shënime ishin në tribunën, në sallën e artit të kulturës, ishte Ministria e Kulturës, Shefi i përgjithshëm i kulturës, dy persona drejtor degësh. Nuk ishte asnjë person të përfaqësues nga diaspora. Ata folën, ata u përgjigjën dhe ne ikën. Kështu që kur bëm fund fare për mbledhjen e konferencës, dolën po prapë me këtë gjë. Po kush ishte drama dhe dhimbja më e madhe që besoj që e ka ndjerë secili emigrant shqiptar aty? Ishte kjo. Në gjithë atë panel atje në tribun, ishin diku ke 12 veta, nuk e mbaj mend sa veta, po ishin shumë. Dhe nga këta 12 veta, njëri prej tyre në qendër të skenës nuk ishte shqiptar. Ai ishte irlandez. Me sa mora vesh më vonë, ishte një irlandez, të cilin e kishte ftuar shteti shqiptar me shpenzimet e shtetit shqiptar, popullit shqiptar, si konsulent për të treguar, për të marrë si etalon, si shembull, eksperiencën e komunitetit irlandez në Amerikë për ta implementuar në Shqipëri. Dakor deri këtu. Secili person që u ngrit në këmbë për të bërë përmbledhjen e konferencës, nuk folën shqip. Asnjë person që dolën për të bërë mbledhjen e konferencës nuk folën shqip. Asnjë. Të gjithë folën anglisht. Kur i pyetëm, thanë, "Oh, po përkthyesi për këta." Pra ishin shqiptar që flisin anglisht. Gjithë ishin shqiptar. Ishin shef departamentesh. Edhe nuk folën. Edhe për nder të atij folën të gjithë anglisht. Për mbledhja, jo për nder, pra jo, për kompleks inferioriteti. Dhe po, për mbledhja. Në rregull pra, po unë po e them për nder. Jo, po le ta mbaroj sepse nuk kuptoj me ta. Harrojnë njerëzit, Endri, njerëzit nuk do ta kuptojnë thelbin e kësaj. Të lutem, ha? Të kërkoj ndjesë, po dhe kur u pyetën, thanë që oh, po përkthyesi për këtë nuk e kishim të gatshëm, kështu që u detyruam ta bënim anglisht. Dhe u ngrit një doktor, mjek, që kishte ardhur nga një vend i Europës, Franca më duket, dhe tha, më vjen shumë keq, tha, që po e bëj këtë krahasim. A ja u merr mendja juve që të bëhej konferenca ndërkombëtare e diasporës serbe në Beograd dhe të kishte guxim ndonjë njeri në skenë të fliste anglisht? Kaq. Prandaj unë kam marrë aq shumë bezdi që nga këto konferenca, nga këto gjërat e krijuara si fasada e njëra tjetër. Dhe pse po dalim prapë te tema e artit dhe kulturës? Në qoftë se ne nuk vlerësojmë veten tonë, qoftë se ne nuk i japim rëndësi njeriut, imagjino se çfarë do ndodhi me atë vallen dhe me ato supet që do nxjerrësh ti. Pra, ajo impulsi i të dhënurit, kjo është e rëndësishme që ne duhet të bëjmë. Që gjithë të shoqatat, kryetarët e shoqatave dhe një individ, duhet të bëjmë një konferencë. Konferenca e kulturës dhe artit shqiptar. Dhe kjo është e bëshme në mënyrë shumë kollajshme. Dhe këto janë gjëra që njerëzit këta individ. Ju e merrni përsipër ta organizoni? E kemi marrë përsipër dhe jemi munduar ta organizojmë. Po filloi të sabotime siç ja bën Luljeta Nuzit. Se ka njerëz që nuk përgjigjen fare në celular. Ose ka kryetar shoqatash të cilëve unë ju kam bërë dhe valle dhe koreografi. Mirusha. I kam bërë. Bravo. I kam bërë koreografit, i kam bërë produksionin tjetër dhe nuk kanë ardhur as edhe një event që kemi bërë neve si shoqatë. Po është shëmbëlltyra e shtetit shqiptar që transmetohet këtu është një miro, no? Si që institucionet janë në Shqipëri, si që kanë qenë, vazhdojnë të jenë, në të njëjtën, domethënë Shqipëria nuk, ok, ka ndru forma e demokracisë, po gjithsesi ne kemi gjithë kohës një lider nga 30 vjet, për shembull, nuk shumë pak, me, unë e shikoj shumë pak ka ndryshuar, kështu që ndaj edhe është dhe Po, sa bezdi kam për të pas mu këta liderat që kam thënë që ne si shoqat e xhirojmë 1 ose 2 vjet çdo kryetar shoqat, si shoqatës tonë. Bo, si do ndihen ata të shkretat, ato të shkretat që kanë nga 15, 20, 35 vjet, 40 vjet që drejtojnë ato flamuret e shoqatave të tyre. Ja, këto janë gjëra që Më fal, bëj një pyetje naive. Po. Qa interesi kanë të këta apo këto kryetare shoqatash që të çimentojnë pozicionin e tyre prej një apo dy dekadash në krye të bajrakut? Kush është fitimi? Jam Ato gjëra që ndoshta ata akuzojnë të tjerët, që thonë keni marrë fonde këtu, keni marrë atje, po bëni to prapa skena, ata janë vetë që mund t'i kenë bërë dhe për arsye sepse nuk unë po hamendësoj, ë. E para dhe e dyta, një nga sëmundjet më të mëdha e njerëzimit është pushteti. Dhe e treta, Po nuk po, më fal, është pushtet ti është kryetar shoqate? Po, dhe e treta, dhe më dolën në shteg me këtë gjë. Është që është po tamam e lidhur me botën e argëtimit, si me thënë, arti dhe kultura, po që kemi parë tani disa të ashtu quajtura ceremoni, ku secili edhe dështak, edhe persona që kanë ndjekje penale, dhe persona që kanë biznese të falimentuara, që janë në librin e zi të Britanisë, marrin trofe si biznesi i suksesshëm shqiptar. Pse po e them këtë si shembull? Jo se kam ndonjë gjë të keqe. Po e them këtë si shembull sepse Jo, ky është diskreditim që i bëhet vetes. Jo, është biznes. Ta diskreditojnë veten nëse e bëjnë këtë. Jo, si është muhabeti. Shiko, Rezarta e tha në një mënyrë shumë të mirë përpara. Ne si kom me sa duket duhet të rritemi çik më shumë. Dhe nga këto biseda besoj se do na ndihmojnë. Kompleksi i thellë i inferioritetit bën që ti mjafton të dalësh një në skenë. Mjafton të kesh 5 fotografi në Facebook. Mjafton që të klikojnë 20 veta dhe ti bën gjithçka. Dhe këta persona që bëjnë këto trofete, këto biznesi më i bukur në botë, biznesi më uli, ti e shef që e njeh atë person që është njeriu më i dështak, që jeton me kamuflate, as kamuflate. Pra, pse këta po bëhen të suksesshëm dhe na dëmtojnë ne si komunitet? Për arsye sepse këta kanë gjetur një mentalitet të njerëzve që mund t'japin gjithçka. E diti që në ca evente i marrin dhe 900 pound bizneseve dhe i lën pa buk deri në orën 12 e gjysmë natës. Edhe është fakt i vërtet. Edhe i thon 12 e gjysmë natës, o kompania që dhe këta persona që shkojnë nëpër këto evente, prapë shkojnë dhe vitin tjetër. Pra, shesh edhe për shesh. I ke anglezët thonë, i ke rënë gozhdës në kokë. Ashtu. Pra, për arsye se janë të dyja palët, më kupton, nuk e kanë faj vetëm shoqatat. Është edhe faj këtej nga brumi, nga masa. Po pra, ke mendësia, ke mendësia, ke formimi. Ke mendësia që njerëzit mjafton që të kemi dhe faktikisht dhe është edhe tragjedi, sepse mund mos jetë vetëm mendësia, po nëse ti je izoluar, je vetëm, je në mërgim, në zike për atë punën tënde. Ke nevojë për të as motër as vëlla. Un kam dy fëmijë dhe ne kemi rrit ata fëmijët me pika gjaku sepse edhe sikur të kishe lek nuk mund të paguaj një person që se njihje. Pra nëse të gjitha këto gjëra të mblidhen, të të bashkohen, ore çfarë do lloj gjëje ti edhe mediokriteti dhe amatorizmi më i madh, unë të paktën Pra, të gjitha këto elemente bashkohen, po kush është rreziku në këtë rast? Unë nuk jam kundra këtyre, sinqerisht. Ajo që jam kundra është që në qoftë se ti me një rol drejtues, thirre më buri dheut ekspertin se nuk, ai që është ekspert i vërtet nuk do të lëndoj, nuk do të ofendoj. Ata që me të vërtet janë profesionist, nuk kanë për të poshtruar, nuk do të gjejnë defektet. Përkundrazi. Pra, e them këtë si As nuk do të marrë famën, as karrigen. Si gjë, po me them këtë për të gjitha që mund na shikojnë. Ju lutem, na shfrytëzoni në mënyrë të mirë. Jo të na shfrytëzoni vetëm për ato Facebook photos që keni qef ju, edhe t'i jepni 300 pound DJ ndërkohë që ti violinistes ton më të mirë që kemi këtu në Britani i thu hajde na performo falas. Nuk këtë jo. Ama për të na shfrytëzim në mënyrë konstruktive. Po. Kështu që besoj se mesazhi u dha. Besoj se njerëzit nuk duhet përsëris veten time më tepër. Çka keni ndonjë pyetje tjetër? Jo, nuk ke pse e përsërit. Unë, ashtu si e shikoj unë, është që kjo ka nevojë për një koordinim me një iniciativë institucionale. Thënë këtë, duke përqenë se edhe ju përmendët faktin që sporti dhe arti janë ambasadorët më të mirë të një kulture dhe një të komuniteti, më lind pyetja natyrshëm çfarë roli kanë institucionet nëpërmjet ambasadës për një farë koordinimi apo për një farë mbikëqyrje të përgjithshme, nuk po them rregullim apo të luaj rolin e rregullatorit sepse shkon shumë, po cili është roli apo s'ka rol fare, apo çfarë roli mund të ketë apo duhet të ketë? Unë kam një koncept timin, edhe gjithashtu jam bërë i pakëndshëm për shtetin shqiptar, ku shpreh opinionin tim. Edhe unë nuk kam asnjë qasje politike. Po jam bërë i pakëndshëm. S'ka problem. Ai shtet i korruptum është, kështu që mos u mërzit për këtë. Unë e kam jetën time këtu, kështu që nuk kam po plus edhe Si Shqipëri. themi gjërat pa dorashka. Atëre, në vitin 2022, shteti më i varfër në Europë. Ministria e tij e Kulturës erdhi me një ide gjeniale. Ba, mos harroni shteti më i varfër në Europë. Moldavia. Kush është shteti më i varfër në Evropë? Shqipëria. Moldavia. Për mu Shqipëria është. Okej? Harroj Okej. statistikat. Nëse, Okej. dakor, më të varfrat. Se ndoshta edhe nuk na pëlqen ta themi më i varfrit. Dhe vendosin 2022-shin të bënte javët e kulturës ndërkombëtare. Po çdo gjë që duhet bëhet, sidomos kur e bën shteti, do fonde, do para. Numri 1, kush është arsyeja që ti po e bën këtë gjë? Kush, why? Why? Pse? Pse? E para. E dyta, me çfarë fondesh do ta bësh? E treta, me çfarë do ta mbushësh këtë? Okej? Dhe e katërta, kush janë përfitimet që do kesh ti nga kjo? Si shtet, si komb, si popullsi, tjerë tjerë. Okej? Pra qysh nga gjeneza e këtij koncepti, për mua është gabim. Pse? Ne nuk kemi më nevojë që ti të prezantosh në Shqipëri javën e kulturës spanjolle. Që ti bësh propagandë, sepse normal ajo për atë punë është, ti bësh propagandë edhe ti tregosh se sa të mrekullueshëm janë spanjollët. Mal, nga ana tjetër është pozitive sepse ti e zhvillon, e ngren jetën kulturore të popullit tënd. Të jam 100% dakord, sepse i sjell diçka të re. Por nuk do ishte 100.000 herë më mirë që ti si vendi më i varfër në Europë, ato 30.000, edhe janë 30.000 euro që çdo ambasad, anglezja, spanjollja, francezja, hungarezja, të vendet kryesore, marrin 30.000 Greqia, 30.000 euro, 30.000 euro nga vendi, nga shteti i vendit më të varfër të Europës, për të sjellë më të mirën e tyre në Shqipëri. It doesn't make sense. Okay? Number one. Pra, dakor, e vendose këtë gjë. Ka qysh nga 2022 që kjo gjë po bëhet. Dhe unë paraqita projektin tim. Çfarë ndodhi? Prap vendimarrësit e Ministrisë Kulturës në Shqipëri dhe ai kompleksi i thellë, se po vazhdoj për kompleksin e thellë të inferioritetit, nuk morën absolutisht as edhe një shqiptar vitin e parë dhe dytë. Vitin e tretë morën Alda Dizdari, shyqyr Zotit. Po i morën që të gjithë bjonda me sy blu. Me emrin John, Michael e tjera. Njerëzit që ne njohin se ne në industrinë e artit jemi, njerëzit më mediokër, ndoshta, jo të gjithë, të kategorisë 5 këtu në Britani. Dhe i sollën në Shqipëri për të bërë këto evente. Dhe unë e kam ngritur jo vetëm Ministrinë e Kulturës, po dhe me ambasadorët tanë, duke thënë, nuk ka më nevojë kombi shqiptar për të treguar mrekullinë angleze. Sepse nuk është çudi pse në 2018, 2022 që morën erdhën 16.000 shqiptarë në për kështu. Qofse ti e bën një gjë, do të shikosh rezultatet. Si ka mundësi që ti si shtet po investon ke se sa parajsë e madhe është Anglia, duke sjellë më të mirën e Anglisë në Shqipëri, dhe pastaj thoshi, oh, sa keq, pse po emigrojnë shqiptarët? Ti do të bësh të kundërtën. Do 30.000 euro, jepi ambasadës shqiptare ose ambasadës shqiptare në Berlin, në Bonn, në Londër e tjera. Pra është çka qëllime kanë ato se ndoshta ajo është qëllimi atyre. Pra, po ne duhet ta themi ama, sepse unë jam i sigurt që unë mund të jem personi i parë o i vetëm që e ngre këtë temë. Të gjithë tjerët për prap koncepti inferioriteti ose frikë nga shteti, nga qeveria e ulin kokën. E din shumë mirë që kjo është gabim. Është 100% gabim. Dal ke pyetja e Endrit, që ç'a mund të bëj ambasada si Për një cop rrog. Po ti japësh, ti japësh ambasadës ton 30.000 euro për të bërë javën e kulturës shqiptare. Dhe unë 2 vjet rresht me fondet e mia. Edhe nuk po flasim pak fonde, 40.000 pound fonde. Nga fondet e familjes, nga buka fëmijëve të mi. Dhe të 2 vjetë ka dështuar java e kulturës shqiptare. Pse ka dështuar? Se qelbet peshku nga koka i thon muhabetit. Pikërisht. Kur vinë ata zyrtarët shqiptarë të Ministrisë Kulturës, edhe më çojnë mu listën e artistëve të riformuar, riformatuar, 10 ditë përpara se unë kisha prenotuar teatrin këtu 6600 pound teatr. Duke mos e kuptuar që ne nuk funksionojmë. Ashtu, ha? Nuk Ndërruan listën Si? 10 ditë përpara. Po më? Që, 10 ditë para ndërruan listën. në datën 5 Po s'ka rëndësi, qoftë edhe dy javë. Ja, të shpjegoj se do të harroj ndonjë. Datën 5 nëntor 2024, më dërgoi mu listën e përditësuar të artistëve që s'kishin aplikuar akoma për viza që do e paguaja unë, do paguaja unë udhëtimin, paguaja teatrin, ndërkohë që shfaqja duhet bëjë në datën 24 nëntor 2024. Po e njëjta gjë ndodhi dhe në 2025-ën. Pra, tregon një paformësi të zyrtarëve të shtetit tonë. Është një, çfarë them unë ty, një provincializëm i pashpjegueshëm, që ti nuk mund të kërkosh në vendin një nga vendet kryesore, se unë e nxora një lajmërim timin. Londra në çdo javë ka 800, po di që thon 800 spektakle profesionale të teatrit. Harroj muzikën klasike, harroj jazzin, harroj filmat. Vetëm filma janë 250 në javë. Pra këtu po flasim nga diku ke 200.000 deri 1.5 milion persona që angazhohen, që argëtohen, po flasim, nga arti dhe kultura. Ndërkohë që ti nga Shqipëria, ti jepet mundësia nga një sipërmarrës si Tomor Kokona, që po jep në dispozicionit të 40.000 pound, edhe po e them këtu publikisht. Dhe ti vonon për të firmosur kontratat, edhe i thu Tomor Kokonës, Tomor, po ne nuk firmosim kontratën tënde, do firmosim kontratën tonë. Po unë po t'jap lekët. Si do firmos kontratën tënde ndërkohë që lekët janë të miat? Kësaj i thon si puna asaj që me qenë a një person ke dyqani jot, edhe ti jo vetëm që nuk i jep pandallona, po i merr edhe një 50 pounds. Kjo s'ka logjik. E kupton? Është më se Dhe kjo normale është- të marrin meritën. Duan kjo meritën. Ti bën punën, dikush tjetër me meritën, sikur. Mirë, mos nuk është puna vetëm meritës, tregon provincializmin, Po. tregon ignorancën e personave dhe kjo vjen cascade down deri ke kjo organizimi këtu në Shqipëri, sepse unë po marr shkas nga rasti që tha Endri, çfarë mund bëjnë ambasada, çfarë mund bëjë ambasada me ato pak fonde që ka? Çfarë mund bëjë më tepër se sa hap Jo, dyer? në rregull, po duhet se kjo pyetje për ta marrë vesh çfarë ka ndodhur me projektin tuaj për shembull. Po një projekt Nuk i është qëllimi im që të etiketohet ambasada domosdoshmërisht, por duhet ta ngrejmë si problematik që ta themi që nuk kam fonde. Kur s'kam fonde, Po, s'ka ç'të bëj. nuk punon dajrja, kur Si dhe. Unë ndërkohë që unë jam shumë i lidhur me komunitetin spanjoll, edhe me shkollat gjuhës spanjolle e tjerët. Në qoftë se në shkollat e gjuhës shqipe prindrit ankohen në një tjetër, se është dhe një kulturë e krijuar e viktimizimit. Pikërisht. Gjithë, oh, s'kemi lek, e kemi lek një tjetër, ndërkohë që marrin një paketë cigare për 15 pound. Edhe s'kan lek paguajnë 5 pound për mësimin e gjuhës shqipe për fëmijë. Janë gjëra që duhen thënë. Okej? Ne të gjithë e kemi filluar. Jo, patjetër duhen Unë thënë. Kam ardhur në Angli, më është dashur të paguaj shkollën 12.000 pound në vitin 1994. Bëja 3 punë. Nuk është se kemi kalu, se më thonë njerëz, o të mori shet mend. Jo, s'është ashtu. Pra si edukohen njerëzit, si në shkollën spanjolle, njerëzit paguajnë çmim fantastik. Shyqyr Zoti këtë vit, vitin e kaluar, shteti shqiptar po i njëson ato gjuhën shqipe, po njëson mësimdhënie, po njëson librat, që është mrekulli. Pra, është diçka shumë pozitive. Po ti do t'i japësh mundësi trajnimit këtyre mësuesve. Sjell ekspert, spanjollët sjellin ekspert nga Spanja. Ata bëjnë provim mësuesit e gjuhës shqipe spanjollët që janë këtu. Nuk vinë persona që kanë bërë një shkollë të lartë. Normal, mund të bësh një shkollë të lartë, po ajo nuk të jep ty mundësinë. Plus si mos flasim pastaj se shansi im, i mirë dhe i keq, është që unë jam brenda këtyre shoqatave. Me një, si ta them, shoku jon, njerëzit nuk e kuptojnë ndryshimin midis nacionalizmit dhe patriotizmit. Është një ndryshim kolosal. Dhe unë, më pikëllon zemra kur shikoj në për ca klasa të gjuhës shqipe, mësues që flasin me nacionalizëm, që ja paraqisin temën e fëmijëve të gjuhës në mënyrë nacionaliste. Nuk mund të bëhet një gjë e tillë. Se ti me vërtet mund ta kesh pasion edhe nuk e ke me qëllim, po tregon që shteti, po dhe këta kryetarët e shoqatave, duhet t'i trenosh njerëzit. Gjë më e thjeshtë, se unë jam i kualifikum si mësues këtu, kam bërë shkollën, bërë shkollën, jam kualifiku dhe kam dhënë mësim në shkollë gjimnaz. Që do të thotë, ti si mësues nuk mund të jesh përpara fëmijëve, të kesh 20 fëmijë përpara dhe gjatë gjithë kohës të bërtasësh. Tregon jo, po, do aftësia pedagogjike specifike. Po shiko, po sepse këta që i drejtojnë këto shkolla nuk kanë idenë fare nga pedagogjia. Pra, ka shumë, këto janë disa nga problemet, ë? Pra, unë po e them, unë jam shumë i hapur, njerëzit diskutojnë te grupi juaj, më çojnë mesazhe personale, normal ata që do më humbin kohën, unë i bllokoj edhe s'do më humb kohën, se kam shumë gjëra më të rëndësishme për të bërë. Por jam shumë i hapur që të bëj një konferencë pankombëtare për kulturën dhe artin shqiptar. Të bëhet këtu në Londër. Unë kam bërë ca përçapje për ta bërë Maqedoni, Maqedoni Veriut, ka probleme tjera atje. Pra që do të thotë, në qoftë se ne bëjmë një gjë të tillë, besoj se diçka do dali. Po të paktën të fillohet diku. Sepse diaspora ka qenë promotori kryesor. Sipas informacionit dhe eksperiencës tuaj, ka një hapësirë, një ndasi, një nuk do ta thosha përçarje, po një veçori ndërmjet shqiptarëve të Shqipërisë, shqiptarëve të Kosovës, shqiptarëve të trojeve të tjera, janë të inkorporuar, të gërshëtuar në një blok të vetëm apo operojnë si dy koka paralele? E ngrit një temë shumë, shumë të përafërt pranë zemrës time. Unë, kur kam ardhur në Angli në 1994-ën, nuk kishte shumë shqiptar Shqipërisë. Kështu që shumica shqiptarëve ishin të Kosovës. Dhe ata hapën zemrat, dyert dhe janë miq të mrekullueshëm të mit. Qysh në atë kohë. Fati i keq, po dhe i miri i joni është që ndodhi lufta. Dhe ajo na bëri neve të bashkoheshim dhe më shumë. Demonstratat, fondet që ngrinim, vajta ke Tony Blairi, ndenja aty me parulla para asaj Downing Street, e gjitha na bën që ata ta shikonin sepse as ata s'na kishin parë ne, s'na kishin jetuar me ne. E vullnetarët që shkun shqiptarë të mërgatës, flas për këtë në Britani. Me kalimin e viteve, sidomos mbas 2007-a, 2008-a, njerëzit normal fillun të integroheshin, pa çka se unë fjalën integrim nuk e besoj. Nuk mund të një person, sidomos brezi i parë i emigrantëve, nuk fjala integrim është shumë e rëndësishme në këtë rast. Po u munduan të dhe shumë familje e shikojnë më tepër aspektin e qenies në komunitetin e jetës tyre, shkolla fëmijëve, komshinjt, puna, një tjetër, se sa ai patriotizmi për pavarësinë e Kosovës, për luftën e tjerë e tjerë. Pra, çka ka ndodhur? Që shumë pak prej nesh kanë atë historinë që është nga vitet 90 e deri tani. Okay? Plus që me këto devijime që kanë ndodhur me shtetin ton, mungesa e interesit e vënies së rëndësisë të shtetit ton, ka bërë që shumë njerëz, biles para tani ishim në një event që bëri ambasada e Kosovës, dhe një nga miqtë e mi më të vjetër këtu, më tha, Tomi, tha, jam zhgënjy aq shumë, tha, se ai ka qenë një nga të parët, ai ishte personi që po mblidhin fonde për UÇK-n në kohën e luftës e tjera. Edhe s'kishte faj. Tha, ore, tha, unë tash jam 60 ca vjeç, tha, po e shikoj, tha, që njerëzit nuk po bëjnë atë që duhet për të bërë për kombin, po shikoj ca devijime të çuditshme. Pra, unë mendoj që ne jemi bashkë, kupto, të paktën ne të shoqatës së artistëve dhe disa shkolla duhet të qenë shumë korrekt në këtë rast. Kemi shoqata si Shpresa, si Ardhmëria, që të paktën unë kam vajtur dhe ata i kanë, domethënë nuk ke dallim fare nga kush krahinë je. Dhe më tepër shifen persona si krahina se sa si shtete Kosova apo Shqipëria. Pra është një përfshirje shumë pozitive në këtë rast. Nga ana tjetër, shikoj një lloj trendi dhe më kanë ardhur miq nga Kosova që më kanë thonë, oh, më kanë ardhur dhe kanë thonë, ai është ai djali i Shqipërisë, ose është ai djali i Kosovës. Pra vazhdon të përmendet fraze dhe besoj se edhe kjo duhet të eliminohet. Nuk mund të thuhet që është ai i Shqipërisë, është ai i Kosovës. Ndasi të Okej, sido qoftë, aktivitetet që organizohen janë veç apo janë bashkë? Unë nuk Aktivitetet, eventet e ndryshme. Sa di unë janë dy shoqata. Njëra nga ato biznes nuk është as shoqatë, po thot sikur shoqatë. Është në emrin e një person që merr fonde personale, që në përgjithësi nuk para, me sa kam parë unë, mund të jem gabim edhe kërkoj ndjesë ose jam gabim. Po janë dy nga prej tyre që nuk para i angazhojnë shqiptarët e Shqipërisë. Dhe shiko, të jemi çik si të qartë, sepse dhe kjo nuk mund të jetë gjë set in stone, si thonë muhabetit. Se ti mund t'i thush një personi që nuk të kam qef, po mund ta bësh gjithë çështjen në mënyrë të atillë që ta të përjashtosh atë person. Pra, mënyra e sjelljes, Po, pikërisht pra, po a ndodh kjo? Kjo ishte. Po e në mënyrë të atillë sa që ti e përjashton. Edhe pff, nuk e di, besoj se Ajo që quhet exclusion, përjasht subliminale. Do të thënë një përjashtim i heshtur. Po, në mënyrë pavetëdijshme mund ta themi, në mënyrë nën rrogoz. Që nëse ti ke eventet e tuaja, Jo, ka edhe covert exclusion. E nën rrogoz, që do të thotë që nëse ti vazhdon bën evente dhe ose ngjarje të ndryshme ose ke një mbledhje në gjë tjetër dhe ti nuk e fton një grup o disa persona që me vërtet mund të japin kontribut dhe ke ftuar disa të tjerë, ti e shef, se ne shohim për ditë jemi këtu. Kështu që nuk e di se si ta them këtë rast, se s'jam ekspert në këtë gjë. Unë flas vetëm nga ana personale. Jo, cili ishte nga pikpamja e perceptimit personale kisha më tepër. Kjo është. Që Sepse njerëzit për individual, ju shikoj shumë në për evente ndryshme. Unë shkoj Edhe faktikisht, jeni shumë aktiv me pjesëmarrjen tuaj. Unë me thënë të Edhe drejtën, prandaj nëse më tepër. shikon, të paktën një ose dy herë në javë unë kam një aktivitet me shqiptarët. Dhe biles kam gjetë dhe një gjë tjetër. Dhe kur më ftojnë, dhe kur nuk më ftojnë, mjafton të më thonë të mor dil nga salla, unë dal, edhe atëherë se nuk e ngres zërin. Deri tani nuk më ka thënë njeri, biles më ka thënë jemi të nderuar që të kemi këtu, po ka shumë raste që më shikoni mu që unë nuk jam i ftuar. Okej? Kështu që edhe i sugjeroj të gjithë shqiptarëve, të gjithë njerëzve, jo të gjithë shqiptarëve. Nuk ka nevojë të jesh i ftuar. Qofse ti e ndjen në zemrën tënde që ti mund të japësh kontributin dhe nuk do prishësh punë, ti e ke zemrën tënde qelibar. Ti e shkon atje me dashuri, nuk po shkon atje për t'i marrë meritat ose për t'i vënë hije personave të tjerë. Kështu që metodologjia ime i kam mësuar dhe të dy fëmijët e mi, edhe bashkëshorten time, po që e kam më të reduktuar kohën, që ne unë kudo shkoj më shihni mu shfaqje filmash, krime, biles i ftoj të gjithëve këtë të martë, në datën 14 prill, po sjellim këtu në Londër Florian Vlashi në ambasadën tonë. Duhet të vini në orën 5, sepse në qoftë se unë kritikoj njerëzit që them lajmëroni njerëzit në 5 dhe filloni në 8 e gjysëm, dhe kjo është gabim i madh, duhet që unë vetë ta mbaj fjalën, që do të thotë, do të vini nga ora 5 dhe në 5 e gjysëm ne mbyllim derën. Në ambasadën tonë këtu në Londër, 5 e gjysëm mbasdite, Florian Vlashi është një nga violinistët tanë më të mirë në botë, është solist violinist për orkestrën e Spanjës, ka 30 vjet që jeton në Spanjë dhe po vjen këtu ekskluzivisht për një bisedë dhe me muzikë. Pra, për çdo dy pyetje, ai do luaj një pjesë të këndshme klasike spanjolle, klasike shqiptare dhe klasike ndërkombëtare. Kështu që të gjithë ju jeni të ftuar, ndoshta ky podcast mund dali pak më vonë se sa data 14 prill, Mund po ta nxjerrim përpara 14 prillit si pjesë, vetëm t'i ftojmë njerëzit, po mos harro që jemi 14-a është ditë jave apo e martë. Jemi edhe në punë, kështu që se edhe unë do të vi, do të marr pjesë me kënaqësi, po Shumë. Edhe më pëlqeu eventi i fundit, dëshiroja ta prekja sado pak që mora dhe vetë pjesë. Dhe më pëlqeu ajo forma e gjithë përfshirëse, jo vetëm shqiptare. Mos ka ardhur koha që ne t'ja ofrojmë artin dhe traditat dhe kulturën tonë dhe tjerëve. Për shembull, aktivitetet tona, sepse unë i shoh pak sikur ne vetë izolohemi, po jo vetëm komuniteti jonë. Shumë komunitete tjera vetë izolohen në atë rrethin e vet dhe ne diskutojmë shumë për njëri tjetrin dhe japim shumë rëndësi qoftë edhe individëve që nuk kanë aq shumë rëndësi. Rëndësi ka kultura, arti dhe përcjellja e saj dhe ruajtja e tyre. Mos është mirë t'ja fillojmë domethënë me këtë formën online, Eventbrite, që ne të ftojmë njerëzit dhe të marrin pjesë dhe persona të tretë ose persona të huaj të çdo lloj nacionaliteti, pse jo? Eventi i fundit për shembull ishte i nivelit shumë të lartë. Ne u kënaqëm jashtë mase. Faleminderit. Dukesh që ishte organizuar nga profesionistë, si nga ana artistike, sepse unë kam pas shumë shok në universitet për sa i përket në fushën e arteve, regjisor e muzikant, dhe pak marr vesh, veti kam pas ra mandolinën kur kam qenë në gjimnaz, dhe në thënë e di dhe partiturën e gjëra. Ishte goxha i arrirë në nivelin, siç thatë ju, si të kohës, paraqitjes dhe gjithçka. Si mendon në fakti që ne ta bëjmë më gjithëpërfshirës? Po, ky është një shembull. Faleminderit shumë. Ne organizojmë, tani është bërë një traditë dhe i uroj dhe i ftoj të gjithë shqiptarët ku janë në botë të organizojnë ditën e Kadares. Në Kadarea ka lindur në datën 26 janar. Dhe ne javën e fundit të janarit organizojmë evente. Kemi bërë në Paris, e kemi bërë në Tiranë, kemi bërë në Londër. Viti i dytë që po e bëjmë. Vitin që vjen po organizojmë, biles do bëjmë një udhtim në Irland, do ta bëjmë në Dublin dhe në Selanik. Shpresojmë ta bëjmë dhe në Athinë. Kush është ideja mbas kësaj? Ideja është kjo. Ne shqiptarët kemi persona që Shqipëria njihet prej tyre, jo nga ana sjelltas. Atëre, ne kemi filluar një traditë që quhet Mbrëmja Kadares. Dhe në mbrëmjen e Kadares ne krijojmë një kolazh të përgjithshëm të traditës shqiptare. Pra, Kadareja është në një farë mënyre një si lloj justifikimi për ta sjellë aty. Dhe ç'kemi në programin ton? Dhe këtë formulë ja u sugjeroj që ta përdorin të gjithë. Nuk kam unë asnjë qëllim që të mbaj copywriting, që të kujdesem se mos ma vjedhi njeri. Në radhë parë kemi poezi, dhe nuk ka nevojë të jetë vetëm poezi të Kadares, mund të jetë poezi nga më të ndryshme. Kemi lexim të librit, siç lexovi Anila aty që doli e tjera. Kemi këngë, kemi valle, biles vallen e bëjmë që ftojmë edhe pjesëmarrësit që të mësojnë një valle popullore shqiptare, siç e bëjmë këtë vit që mësuam vallen Dardare. Dhe në të tillë rast ne sjellim gjithashtu dhe pjesë të traditës tonë, që personat do ishte mirë të gjithë të visheshin ose me kostum të plot popullor shqiptar, ose me element të kostumit shqiptar, ose me një kostum të mbrëmjes. Pra është një Ose me një element identifikues. Identifikues, po. Mbrëmjes, mund të jetë kostum ballo në gjë tjetër. Dhe krahas kësaj ne nëpërmjet, për shembull, tani unë jam shumë i njohës i Illyrian Grill House, të cilët për 2 vjet rresht na kanë sponsorizuar me ushqimin. Që do të thotë byrek, fli, gjiz, ç'a them unë ty, qofte, bërxolla, lloj-lloj ushqimesh tradicionale që na përfaqësojnë ne, plus edhe pijet, vera, birra etj etj. Pra, qëllimi i këtij eventi është jo vetëm që të dalim në skenë ne, por dhe disa nga poezitë e Ismail Kadares, për shembull, u kompozuan nga kompozitor britanik. Dhe ata dolën në skenë për të kënduar këngë të fjalët ishin të Ismail Kadares, ndërkohë që kompozitori dhe kënga dhe muzika anglisht. Pra, kjo është ajo që themu që shqiptarët, artistët janë ambasadorët. Sepse në qoftë, për shembull, David, ai që këndovi një nga poezitë e Ismail Kadares, ca pikaria shiu ra mbi qelq, tani sapo ka nxjerr albumin e tij dhe ai është një nga artistët më të njohur në botë. Po brenda në album promovohet Shqipëria, promovohet Ismail Kadare, promovohet poezia shqipe dhe ai ka dhënë pikërisht se si është frymëzuar. Këto janë metodologjitë e cilësisë që po flas. Dhe unë sugjeroj që kudo që jeni në botë, bëjeni një mbrëmje, nuk ka rëndësi se si mund ta shikojnë ca veta Ismail Kadaren nga kjo anë apo nga ajo anë. Ai do qëndroj si një kolos i artit shqiptar, i penës shqiptare, edhe Po, mbas me këto. Se ka njerëz që duaj ose dua, a kupton? Me që opinioni për Kadaren është i ndarë në mes, mund të bëhet një natë e Kadares, një natë e Fishtës, një natë e Migjenit. Bravo, këtë ishte mendimi im i Indrit, qoftë edhe një natë e jugut Shqipërisë, traditave të jugut, sofra shqiptare, ose të artistëve si puna juaj. Ose një natë e bejteve, pikërisht e Shkodrës, do të Jo, ishte po gjë shumë e bukur. Çdo krahin ka ato Bejtet e veta, po mirë, unë nga që e kam i çik më shumë Shkodrën. E rëndësishme është kjo që në Si ide. Unë atë qëllim kisha, që të përcjellet në mënyrë të, jo vetëm qoftë një person, një individ gjithmonë të marrë fokus. Gjithë kultura dhe tradita e Shqipërisë, njerëzit nuk e njohin mirë. Që t'ja shpjegoj sepse si ka ardhur tema Kadares, jam dakord me këtë, dhe kam dy gjëra për të thënë. Tema Kadares ka ardhur sepse Britania ose Skocia kanë Robert Burns. Robert Burns është poeti më i madh skocez i mesjetës, që ka shkruar poema për dashurinë, është përkthyer në gjithë gjuhët e botës. Dhe skocezët kanë një ceremoni të veçantë për Robert Burns, që ka lindur datën 24 janar, dy ditë para Ismailit. Dhe në atë mbrëmje, ata nxjerrin të gjitha këto pjesët e traditës tyre. Dhe siç e thash në fillim, Kadarea nuk është mbrëmje për Kadaren. Ajo merr si justifikim për të bërë mbrëmje shqiptare. Që do të thotë, Jo, jam dakord. Të mbaroj sepse kam, pra, që do të thotë, Robert Burns festohet, quhet Burns Night, se ka dy kuptime, dhe nata ta djegim sistemin e shqiptar, dhe Burns Night. Pra, si me thënë, ushqimi kryesor i skocezëve është kukureci. Dhe ata kanë ndërtuar në gjithë, kudo që ka skocez në përbotë, kudo, dhe ka shumë skocez. Ata në atën e Burns Night e festojnë në pub, ose në për sallat e tyre, dhe e quajnë Burns Night. Vishen me kostum popullor, marrin shpatat, edhe flasin një fjalim, recitojnë një poezi, edhe tani do nxjerrim ushqimin ton tradicional dhe presim me shpat kukurecin. Pra, si e kanë shndruar ata, dhe ne e morëm si shembull këtë për ta treguar shqiptarin, jo një person. Për shembull, ideja është fantastike, këtë vit mund ta bëjmë Kadaren, vitin tjetër, po një njëjtën datë mund të bëjmë Dritëro Agollin, vitin tjetër mund të bëjmë pikërisht. Pikërisht, sepse sidomos rinia njeh artistët e vjetër flasim ose shkrimtarët o Ne po organizojmë si shoqat Albania Nights këtu, edhe do është ky koloriti i gjithë këtyre gjërave që përmendët ju. Se shumë interesante është kjo që në fakt ne nuk po shpikim gjëra të reja. Ne në një farë mënyre po i përmirësojmë. Se për kur flasim për klubi filmit shqiptar, ne kemi filluar klubin e filmit shqiptar në 2013-ën. Atje te koha, me projektor, ata çunat e kohës na sillnin projektor, ne merrim nga një birrë dhe sillnin filma shqiptar, regjizorët, aktorët, kameramanët dhe i flisnim, kupton? Pra këto gjëra nuk është se janë shpikje të reja, janë gjëra që ne duhet të kanë qenë gjithmonë bukura, se unë kam ndjek që kur kam ardhur. Qoftë edhe ke një bar i vogël aty Piccadilly që u bë promovimi i librit Iden për Kosovën, kam marrë pjesë, edhe ai ka qenë goxha promovimi i bukur për sa i përket aktiviteteve tuaja. Unë ju kam ndjek me kënaqësi gjithkohës, themi drejtën. Po edhe ne si organizat, megjithëse jemi shumë të ri, pse jo, ne jemi pjesë, mund bashkëpunojmë, mund të mbështesim, aq sa mundësi edhe ne kemi, sepse siç thash puna jonë është vullnetare, nuk kemi arrit akoma, domethënë sepse ne e kemi përmendur disa herë dhe unë dhe Endri Biles në intervistën e para Lilianës, ajo u habit, tha, ju nuk keni fonde, tha, nuk merrni fonde. Jo, kjo është thjesht një dritare që ne menduam me idenë e Endrit dhe të shumë tjerëve të mbështetën që të përcjellim zërat e shqiptarëve dhe diasporës kryesisht, një formë shumë e pëlqyeshme, neve na u duk kështu dhe po ecim në këtë drejtim, po pse jo? Ka mënyra ndryshme bashkëpunimi. Mendoj shumë suksese, edhe mua më pëlqen koncepti dhe puna që po bëni, sepse nuk është e lehtë. Shumë njerëz edhe kjo është një nga gjërat që na ndanë në përgjithësi, që shumë njerëz vinë ke eventi jot, Rezarta, e thonë, "Oh, kur e ka bërë Rezarta, pse mos ta bëj edhe unë?" Edhe nuk e kuptojnë që jo vetëm që i prishin punë Rezartës në një farë mënyre, edhe pse ti s'ke pse të prishin punë, po i prishin punë të tjerëve dhe i prishin punë vetes tyre sepse ata persona që do shkojnë në eventin e tyre ose ngjarjen ose projektin e tyre, do e shikojnë aq mediokër, aq cilësi të vogël, sa që çdo person tjetër që do fillojë të marrë atë, do thonë, "O po po, është si puna asaj, oh, nuk shkojmë." Po, duhet, shiko, kërkohet një farë cilësie, sepse njerëzit ndjehen të shfrytzuar deri diku pa paragjykime, e them, se vjen herën e parë, thot, i duket vetja sikur ka ardhur me mush sallën. Po nuk mori diçka nga ajo, një farë cilësie, se nuk po pretendojmë tani. Cilësitë e operës dhe baletit të teatrit kombëtar, po diçka të ketë një farë mesatare. Po qoftë edhe një përfshirje, se më ka ndodhur edhe mua me ato fillimet e mia, në sensin ti shkoje dhe askush nga, është më se normale dhe është humane, por nuk kisha ato kontakte dhe nuk të konsideroshin. Ndoshta dhe kjo është një ndër arsye që njerëzit nuk afrohen. Do me thënë, kur krijon, siç ishte dhe eventi i fundit që organizoi Tomori, ishte gjithë përfshirëse, nuk ishte problemi se kë njeh, kë s'njeh. Tomori për shembull mori disa persona nga salla dhe i bëri të kërcejnë. Kjo është forma, nuk ka dalë forma e leadershipit të një ose disa personave. Duhet jetë edhe eventi, mendoj unë, gjithë përfshirës, që ti të ndjehesh e përfshirë, qoftë se ke ardhur nga shumë pak në Angli ose kudo që t'jesh, ndjehesh e përfshirë, kualiteti i eventit dhe njerëzit vinë, sepse shqiptarët e duan artin, shqiptarët e duan të bukurën. Dhe pse Po jo? pra, po, okay. Tani, që ta përmbledhim me pak fjalë. Pa dashur t'ju bëj qefin, unë aktivitetet që ju organizoni i gjej tepër interesante me cilësi. Dhe kur ka mundësi i ndjek me qef. Që ta përmbledhim, si mund të ecim përpara dhe çfarë elementësh konkret duhet të ndiqen për këtë. E para njëherë duhet ftohen, siç e kam thënë edhe përpara, duhet ftohen specialistë fushës, por që kanë rrënjën në komunitet, se ti mund të jesh specialist dhe këtu kemi shumë të ashtuquajtur specialist që as shqipe nuk tin ta përmendin. Pra, për mendimin tim, specialistë të fushës, të cilët i kanë rrënjët në komunitet. Që njohin dhe mentalitetin, njohin dhe mindsetin. Jo persona super ambicioz që marrin vota ose marrin tituj e njën tjetrën, po që nuk i njeh njeri fare nga Shqipëria, bile se kanë dhe për turp flasin shqip. Kjo është për ta thënë troç. Dyta, ambasada jon duhet të jetë më e angazhuar në kuptimin e mirë të fjalës në sjelljen në një periudhë strategjike, që do të thotë jo se po vjen tani do bëjmë vezën dhe furriku nuk është bë akoma. Okay? Që do të thotë një strategji një vjeçare, dy vjeçare. Kjo punë kështu duhet bërë me pjekuri. E treta, duhet vendosur ca, për shembull, unë kam fol me disa veta dhe ju ftoj edhe juve të vini, që minimale që mund të bëhen, gjithë organizatat të takohen, ose edhe online, s'ka rëndësi, që të bashkërendojmë kalendarët. Gjëja më e thjeshtë, sepse i bie që përplasen që të gjithë në nëntor. Edhe pastaj janë të gjithë kryesorja pastaj mbasi të bëhet një gjë e tillë, të bëhet një kalendar i përbashkët ku të gjithë të hedhin informacionin. Ne i kemi kushtet online, edhe ajo mund të përditësohet shumë kollaj fare. Shumë, shumë kollaj. Dhe më kryesorja është që brezi im, jo se kam në gjë, se unë jam shumë me plot energji, siç e shikoni tjetër, po brezi im duhet të hapi krahun, ose të bëj strategjinë për të hap krahun, sa më shpejt që të jetë e mundur. Normal, ne jemi mentor, kujdesemi, t'i mbajmë afër të antri. Pra janë disa gjëra, pesë gjëra që besoj se duhet bëhet si hapi tjetër që të vazhdoj. Në radhë të parë, duhet që njerëzit të bashkojnë të komunikojnë njëri tjetrin, në radhë të dytë të bashkërendojnë programet, jo ti the kujdes se ti ke këtë tjetër, pra mos krijo monopol, po të paktën ta dim se kur po i bëjnë njerëzit. E treta, të krijohet një platformë ku njerëzit të informohen, ku të kenë mundësi të informohen shumë kollaj. Okej? Tjetër, që njerëzit të zhvillojnë aktivitetet e tyre, të kenë gjithmonë parasysh brezin e ri. Që do të thotë të zhvillojnë liderët e ardhshëm. Sepse prandaj po kthehem po prap nga fillimi, ndoshta edhe në fund që ta përfundoj. Është shumë tragjike që kur shikon fëmijët, vajzat tona shqiptare, vajzat tona që vinë ca persona nga Shqipëria, të ftuar, dhe kjo është temë shumë e rëndësishme, të ftuar si list ose si kushuriri i parë një tjetrën, dalin nëpër skenat tona, marrin 10, 15, 20 mijë, 30 mijë pound të paguara që shkelin ligji britanik sepse nuk kanë vizë artistike, nuk kanë vizë si performues në skenë, dhe është bërë rëndom kjo. Dhe ndërkohë që bëjnë atë muzikën ose artin një tjetrën, Vajzat tona, djemt tanë, të mallëngjyer, kërcejnë valle të kombeve të tjera. Sepse dhe muzika është e kombeve të tjera. Ndërkohë që ku shkojnë, dalin nëpër Instagram, në TikTok e një tjetër, "Look, the Albanian dance." Na tallin tjerë, ata që kuptojnë na tallin. Pra, në një farë mënyrë, jo vetëm që i bëjmë dëm, po edhe bëjmë edhe qesharak, s'na marrë njerëzit seriozisht. Pra, ky bashkërendimi që them unë nuk është bashkërendim diktatorial. Bashkërendimi është për të thënë, "Hey, a ka mundësi që ta presësh këtë vesin e keq shqiptar që thua hajde në 6 dhe fillon 8 e gjysëm?" Korrektesa. Po, e dyta, a ka mundësi që të mundohesh kudo që ke eventet e tua, të paktën gjysmën e radhës parë ta kesh femra? Faleminderit. Të paktën. Unë kam bërë njerëz që nuk kanë qef më tani, se ja kam thënë troç. Jo, po është shumë rëndësishme kjo. Ty s'të kushton gjë fare. Ty s'të kushton gjë fare. Mos e blloko radhën e parë edhe ti përbret. E treta, a ka mundësi që të krijosh pak më shumë respekt për veten duke mos sharë kombi? Unë nuk kam dëgjuar në italian ose spanjoll të flasi keq për Spanjën ose Italinë. Nuk kam dëgjuar një. Unë shkoj në Spanjë të paktën 10 herë në vit. Shkoj në Itali të paktën 12-13 herë në vit. Nuk kam njeri që të thotë kombi jon jemi të poshtër, jemi të këqinj një tjetër. Flasin gjëra të tjera. Këto janë bashkërendimet që mendoj që nuk i kushton gjë njeri dhe nuk besoj që do jetë kundra asnjë njeri. Këto janë gjërat që mund të bëni një konferencë për bashkë komunitetit, mund të bësh një bashkë diskutim, mund të bëhet një pyetësor. Këto janë që këtu është fillimi, do kohë, normal që do kohë. Do fonde, se pa fonde, se nuk folëm për fondet. Pa fonde kjo gjë nuk mund të bëhet. Po ka fonde sa të duash. Dhe ne kemi bizneset atilla që i japin parat sepse e kanë çunin e tezes ose e kanë nga krahina atyre dhe e ka dhënë qeleshe. Edhe nuk e din ata shkretë, sa i biznesi i shkreti punon tullallaç atje, kanë mezi e kanë ndërtuar me gjak, atë ka 20 punëtor, 50 punëtor sa ka. Ai atë do të rikujtoj atë traditën e vet. Po nëse ti si ashtu quajtur ekspert, i jep diçka sikur është e traditës vet, ai atë do marri. Kështu që nuk është se nuk ka. Problemi është që nuk kanë besim më njerëzit tek ne. Kanë humb besimin, sepse thonë, ama se Tomori i bën eventet e veta, i sos siç e bën edhe ai X-i atje. Ndërkohë që kur vinë ke eventet e mia, thonë, "Ua!" Ose ka njerëz që vinë ke eventet e mia, mbas eventit, më thonë, "Të kërkoj shumë ndjes që erdha 5 minuta me vonesë." Se eventi ka filluar. Ka filluar, nuk ka më numra aty. Kupton, si që Do më thënë, hapi parë është një rrjetëzim ndërmjet organizatave në Angli. Bashkërendim. Ja. Bashkërendim. Pastaj, mendon të krijohet në Europë? Po, shiko, ajo do vi, normal që do vi dhe në Europë, në botë, e tjerë, e tjerë, po, se ne shqiptarët dihet që nuk kemi qef të jemi shumë të lidhur, shumë të mbyllur, gjithë duhen të jemi lidera. Kështu që mendoj, po të krijohet në Britani me ndihmën e dy ambasadave, në kuptimin e mirë të fjalës, që ambasadat bëhen interlokutori, po që të jenë komplet pavarur siç janë, me thënë drejtën, me qenë unë kam këtu i kam prit dhe përcjell gjithë ambasadorët, nga 94 deri tash. Kështu që ka shumë hapësirë për të përmirësuar dhe unë mendoj që kjo mund të jetë si platformë. Okej. Shumë e rëndësishme mbështetja. Artistët e pyetja fundit, paktën për mua. Po. Artistët e rinj që kanë nevojë të provojnë talentin e tyre dhe të integrohen në industrinë e artit. Si mund t'ju kontaktojnë dhe si mund t'i ndihmoni? Para jam kërkoni mu me emrin Tomor Kokona, book, ose në Amazon, e tjera. Dhe libri im, siç e thash, është tamam doracak, të merr nga A-ja deri tek Zh-ja e ndërtimit të karrierës në industrinë kreative, po dhe një biznesi o në gjë tjetër. Pra është ndërtuar në mënyrë të tillë, janë 35 vjet eksperiencë që kam dështu shumë herë, po kam fitu dhe shumë herë. Kam punu me institucionet më të rëndësishme të botës, duke fillu nga Opera Mbretërore Britanike e duke përfundu te Shpresa Program, kur i thon muhabetit. Ke punu për Home Office edhe unë jam trajnues i Home Office-it. Mu për ndryshe di si më quajnë. Mu më quajnë artisti i cili ka trajnuar policët, oficerët e Home Office-it Britanisë. Pra mund të kontaktojnë gjithë social media, unë i përgjigjem njerëzve kur kam kohë, se jam edhe shumë bizon. Po për artistët e ri, Do thoja që është një profesion jashtëzakonisht i vështirë. Dhe këtu lidhet po prapa i shpërblimi që artistët duhet të kenë. Mua më vin, po vazhdon biseda, po më vin raste që ja u tregova që ka pagu 20.000 pound për atë dhe artistin e kërkon falas. Okej? Edhe akoma dhe sot e kësaj dite, edhe një shoqat, që është një shoqat shumë e rëndësishme. Edhe mund të themi që ajo shoqata, mund të jenë shoqata e antarëve të shoqatës, të cilët bëjnë më shumë lekë se çfarë lloj shqiptari tjetër këtu në Britani. Ja morën telefon dhe kur përmend muhabeti i lekëve, nuk duan të paguajnë artistët. Që s'ka të bëjë me mu fare, se ata duan artist muzikant. Pra tregon një mendësi. Nëse duket sikur po flas keq për ne, sikur jemi të prapambetur, po Jo, është janë reale. Në vitin 2026 nuk duhet të ekzistojë më kultura e qylit, kështu është, apo jo? Po për më tepër, s'ka kuptim. Kur i thu, shiko, çfarë them ti, marr, më jep një profesion. Ti nuk mund t'i thush një inxhinieri, ë? Ose një avokati, ose një juristi. Ja, një juristi, ti thush, hey, kam probleme, do ndahem nga gruaja. Kam gjithsej 10 milion pound për të pasuritë e mia në tjetrën. A do ma bësh falas? Ti nuk mund as që të shkon ndër mend ta bësh, po ndërkohë me artistin e bën çdo njeri rëndom. Pra ju them dhe juve të dyve miq. Sa herë që mendoni për artistët, edhe më pëlqeu shumë fjala, jo se kam ndonjë miqësi absolutisht me ambasadorin ton, po më pëlqeu shumë fjala e ambasadorit ton kur ishte në një event që u bë kohët e fundit për një fundraiser që e bën shoqata e avokatëve dhe ndihmës së nënave në Kosovë. Dhe një nga temat kryesore që foli ambasadori ishte kjo, që tha, ju lutem, në qoftë se doni që ne si komb të ecim përpara, pak a shumë këto fjalë, e kam të incizuar, suportoni artistët. Nuk hum kurr. Po suportove artistët nuk hum kurr, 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 kurr. Se po t'i japësh një herë me pagesë, do të vi 3 herë falas. Gjithë kanë fitu. Okay? Ama në qoftë se ti je një cop ignoranti, edhe e them tamam me këtë fjalën, se më ka shqetësuar shumë kur e kam vëre, një ignorant që e krahason një violinist ose një flautist ose një pianist, sikur ke fut magnetofonin me playback, atëherë ti kot që je aty. Edhe ti japësh një DJ që lun tallava 300 pound edhe mos pagush një yll të Britanisë, që Britania nuk e merr në një koncert pa të paktën 850 pound, ti atëherë s'di çfarë fjalë të them. Kështu që këtë do thosha për brezin e ri, është shumë e vështirë. Familjet, kemi familje shqiptare që investojnë shumë ke fëmijët e tyre. Është tortur për gjithë familjen, nuk është shaka. Por në qoftë se fëmia e ka, në qoftë se të rinjtë e kanë, duhet ta ndjekin sepse nuk, në qoftë se punon në art, nuk është punë më. Është jetë, është stil jete. Jetesë. Kështu që nuk ka gjë më të mirë. Gjithë tjerët që shkojnë për banka, punojnë për biznese, council a gjona, thonë aman kur do vijë e enjtja, sepse ashtu është rruga e javës. Pura dhe erdhi e enjtja. Kurse kur je artist nuk ke fare atë kohës. Kështu që sa e mirë është, aq edhe e vështirë është. Okej. Unë solidarizohem me mesazhet e tua dhe shpresojmë që të dëgjohen nga ata që kanë vesh për të dëgjuar dhe të marrin me pozitivitet dhe sepse janë mesazhe konstruktive, apo jo? Faleminderit shumë. Edhe unë ju uroj të dyve suksese në këtë iniciativë kaq pozitive, sepse po nuk folëm, po nuk diskutuam, po nuk folëm, sidomos të ftuarit që keni ju, janë persona që nuk mundohen të jenë politikisht korrekt. Janë persona Jo, jo, ne e inkurajojmë këtë pjesë. Saktësisht. Saktësisht, kështu që ju kam ndjekur dhe jam shumë, unë gjithmonë ju promovoj. Faleminderit. Faleminderit. Jemi lodhur me hipokrizirat edhe me atë unin, me atë formën e vetë promovimit ose këto gjëra. Ne duhet të prikim realitetin, sepse po, siç thatë ju këtë marë, po s'u tha realiteti, ku do shkojmë? Domethënë, kalojmë në vetë mohim. Dhe ashtu krijohet vetbesimi dhe dim ti ndoshta edhe të përmirësojmë gjendjen e tonë, se ne gjithë jemi shqiptarë, ne gjithë ndoshta bëjmë gabime. Dhe qëllimi nuk është thjesht, domethënë, ne të jetë për show. ose për ashtu, po është për mënyrë efektive, mbështetjen, promovimin dhe përhapjen e realitetit aty ku jetojmë. Po qoftë edhe vendeve tjera, qoftë edhe Italisë, vende tjera që kemi, do të kemi besoj intervistues. Faleminderit, ishte shumë i këndshëm. Unë mësova shumë gjëra, besoj edhe ti, Endri, nuk e di, besoj edhe publiku do të jetë i interesuar për atë që ju folët. Ju falenderojmë për kohën dhe për vlerësimin. Faleminderit. Gjithë të mirë, mirupafshim. Mirupafshim.